Mi e mbrëma ndërruar të reshikua u flas nga studio e emisionit Opinion si qdo të ejnëte në orën 22 një emision uh, shumë interesant, një emision të menduar gjatë, një emision nga ta që nuk ndërtojnë do të uh, gjdo javë, një nga to emisione që për shumë njerës përbën ose një i cili të dullohet Shqipria e madhe, një emision ose një frazë, një tokë fjallë gjdo da që unë i cili për shumë veta gjallë me njerë entuziasmin, për shumë vetë, shumë veta i bën patetik, shumë të tjerë uh, i provokon, ose e konsiderojnë provokim, shumë tjerë i fut në debate të ashpër, si që ka ndodhur dhe sot, ose në 24 orët e fundit, kur ne kemi dhe një oftimin në Facebook, si dhe në disa sajtet internetit, ku me njëherë ka shpërtyre një debati pa pritur, pa dushim shumë shpesher ekstrem në qëndrimet e të rinjëve që janë përfshirë në këtë debat, por në fund fundit është një debat i cili sot, ndër të gjitha forumet e internetit shqiptar, është më indjekur. I vetëm nga klikimi sotëm, mund të qini se ka me miliona faqet të cilat fokusohen të ky debat. Pra që Shqipëria e madhe? Si ka lindur këtë term, Shdo me thënë Shqipëria e madhe, që ku është dalimi me Shqipërisë Shqipëris madhe asaj që mund të quatë Shqipëria etnike ose Shqipëria naturalis, si që quajmë në ko, uh, ko pas kohë. Përse shpesher kemi frikta për mandim për të termë, përse ruemi, përse përëndimi shpesher është uh, kritik, jo shpesher, po po thuj se gjithmonë kur del kjo termë është kritik. Përse pjesa me madhe e gazetarve sa heri që të revistojnë uh, të Shqipërisë i pjusin, ose të Kosovës si pjusin, adhase, a jeni ju për Shqipërin e madhe, a do të luftojnë Shqiptarët për Shqipërin e madhe. Pra që është gjithë kjo, kjo histori e ngritur rrëth ti tokë fjalëshi? Shqipëria e madhe. Për diskutuar për këtë temë, unë kam sot një nërë panelet më të zjedhë, dhurëm të përfajsus shqiptar nga Shqipëria, Macedonia dhe Kosova, kam pasur një vrejtje sot, pra në gjitha forumet e internetit për mungesën e përfajsus dhe të qamëris, duhet në fali dhe zotin Keldemi, që ishte i pari që hapi këtë vrejtje, por këtu nuk Nuk, nuk jam nisur me iden për të pasur përfajsus. Gjitha besoj të përfajsus të këtushën, mund të shpjegojnë se që ka ndodhër është si është si formzuar gjithë këtë term, pra duke pasur problematikën e se cilës tre. Po ju japë një material filmik, do të ju themë më pas do të kemi një zbulime dhe disa dokumentave shumë të rralla që lidhen me këtë temë, Një material e fare të shkurë filmik, i cili vetëm në njërë si ju rësillë si dhe njerë të gjitha pikpytit që lidhen me këtë tem dhe po këtë tem, që të prezentoj panelin, si kur së tashë nërmët zgjedhurit e këtyre viteve. Shqipëria e madhe, kytok fjalesh i thjesht është patyshim më i komentuari dhe i përmunduri sa her që flitet për shqiptarët në Balkan. Që prej më shumë se 100 vjetësh, komentet mbitë, kontestimet, thirjet, më shumë se sa shqiptarët kam pasu protagonistë fëqinja tanë. I përmundur her me frike her në nëzë, kytok fjalesh ka vuajtur më shumë nga mos njoja. Qëfar është Shqipëria e madhe? Gjdo me thënë kjo a nën kuptohi me këtë bashkimi Shqipëris me Kosovën, apo akoma më gjërë, bashkimi i trojeve ku jetojnë Shqiptarët. Kushe ka hedhur i pari këtë të kufjallësh dhe që ka pasur parasysh me këtë? Përse më shumë se sa Shqiptarët, këtë e kanë pasur kredo, pëshinje thanë, pikërish për të nasurnuar ne dhe për të na etiketuar si nacionalistë dhe separatistë në Balkan. A ka egzistuar realisht një ëndër e Shqipëris madhe dhe a ka qënë dhe mbetet kjo një ndër e Shqiptarve? Në 1999, në një votim të Akademisë të Shkencave të Shqipërisë, si se termi Shqipërisë të madhe është unifikimi në një teritor i 4 vilajeteve shqiptare të përandoris otomane, ati të Shkodrës, Kosovës, Manastirit dhe Janinës. Por edhe këj votim nuk si aron të mëtej, se nga ka ardhur dhe si është konsoliduar këj term. Nëse është term historik, apo shullim politik dhe mbi të gjitha, se përse përëndimi e sheme ka ishfrik dhe përse ne vetë, jemi po ashtu të kompleksuar prej ti. Për para sa të filloj me shpjegimet e disa hartave dhe disa materialeve për t'ju futur në tem, do doja t'ju prezentoja panelin duke njësur nga zonja Valentina Duka, historiane dhe pedagoge në Universitetë në Tiranas, më mbrëma mbërse kene ardhur. Panim zonja Duka. Zonja Duka. Zoti Pascal Milo, ish Ministri ashtëm i Shqipëris, politikan i, i orë drejtu i si partijës i pëdësës. Mirë mbro, mirë se keni ardhur. Më shumë në rolin e historianit dhe ish Ministri i të jashtëm të Shqipëris. Me ndu tha që i lider i partijës demokratike të Shqiptarve të Macedonisë, mirë mbro, mirë se keni ardhur. <laughs> Sigur se dhash përvajsu si njerit për i trojeve Shqiptare. Aurel Plasari, drejtori Bibliotekës Komtare, mirë mbro, mirë se keni ardhur, zoti Plasari. Duhet ju falenderoj dhe për një material shumë të rallë që mundësua që ta kemi sot në këtë emision. Albin Kurti, lideri vetë vendosjes në Kosovë, mi mbrojëm i së geni ardhë, zëtë Kurti. Mm -hmm. Besojeni nga të pak të të njërës si vinë nga Kosova që mund të thonë hapur, mund të flasin hapur për Shqipërinë e madha bëjo. Mm -hmm. Artur Zhej, komendatori njëri për eshën në këtë emision, mi mbrojëm i së geni ardhë, zëtë Zhej. Keni qeni flak të rëtë treja më parë një debat për Skënderbeun, të shojëm mm -hmm. se si do jetë, nuk e di se si për rasësi, të gjithë emisionet e tre emisionet e fundit duke cikur ka nesur me një ritmik shumë shumë nacionaliste. Në fakt, në edicion e live me mpytën që javë në kaluar ishe kriministri Shqipëris dhe i Kosovës, u duke sikur kishte një lidhje dhe edhe me këtë, për po në fakt, shkrejtë rasi. Atë dhe at dashëse. Atë dhe dashëse. Mm. Atere, duke në ndjekur, në këtë moment është një audiencë e bërë nga një grup të rinsh të përzgjedhur në rrëth 200 intervistat bërë a për emisionin lider. Janë ata që në vijim do të përzgjidhen për audicion, njërin për audicionet dhe emisione më interesian të televizionit klan të të duhuar lider, janë të rinjë, si kur se thash, nërmë të përzgjedhur në qëgjërin që që shqiptare të formuar si dhe të shkolluar mjaft mirë. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, do doja që dhe ju t'jenit pjesë e këti panelin në fund, për të pyetur të gjasht tëftuarit, por edhe për të parë disa nga komentet tuaja. Në ruar të lishikues, do doja t'ju fusja pak më shumë në brëndësit temës, është kjo njëra prej hartave më të vjetra që ne disponojmë që flitet për atë që i konsiderohet, pra që si pas një materialit 98, 98, 99, të njimin në tjetë 98, jo 99 të akademisë shkencave, titulluar qështja shqiptare në Balkan, janë katër vilajetet shqiptaret për andërisë otomane, a i Shkodrës, i Aninës, i Manastirit dhe i Kosovës, që përbëjnë atë që mund të quaj territori shqiptar i për andërisë otomane. Në të vërtet, ky, këtu është një tjetër, kjo këtu është një tjetër hartë, është harta si pas pretendimeve të qeverisë vlorës, që përputhet paka shumë me hartën e 4 vilajeteve, vilajeteve shqiptare të përëndisë otomane, këto janë kufit aktual të Shqipëris, këto janë kufit në cilat ta të nëtonë dhe të reduktonë konferenca e ambasadorve të Londrës, ndërsa këtu shihet se si është i shtrirë teritori i banuar në shqiptarët në sa shtete. Një piesë në Greqi, një piesë në Republikën e Macedonisë, një piesë në Kosovë, dy piesë tjera në Sërbi dhe një piesë në Malinezi, në qëndër mbetet Shqipëria. Një material filmik mund të ju sieli, një material, ju lutem tabelën që kemi gati, mund të ju të regoj se që ka ndodhur në vitin 1912 prej nga njësë kjo. Shqipëria etnike, si që mund të konsiderohet, më 1912, po e përdor si fjallë të një gjithësësi është nuk është e përdor në atë ko, përbëj nga 52.000 km katëror me 1.550.000 banorë. Nga këta 1.330.000 ose 83% ishin shqiptarë. Shqipëria e pavarur pas 1912-ës, përbëhe nga 28.000 km katror me 750.000 banor, nga këta 96% shqiptar. Tabela tjetër, mbedën jashtë kufive të Shqipëris, 802.000 banor, pra më shumë se sa brënda kufive Shqiptar, nga cilët 622.000 Shqiptar. Mbedën jashtë në Serbi, 4.000 km, më falë, në Serbi duhet e 20.000 km katror, 4.000 km katror në Greqi dhe 2.000 km katror në Malinezi. Êshtë paka shumë kjo situata e përgjithë shme unë thashë sot që një prej materialeve është qështje shqiptare në Balkan, në të vërtet në kemi gjetur një material shumë interesant, pavarësisht kushtet e politike në cilat e shartuar, është një material zëti plasari i vitit 21, i vitit 1921 është një material i pabotuar, më shumë i përmbledhur në ndoshta disa kopje, prej 112 faqesh, 113 faqesh, i përgatitur nga një grup studiusish dhe politikanë shqiptarë të asajkohe, bashkëpundorë në të vërtet të pushtuzve italian, si ish kryeministri Mustafa Kruja, ish ministri i ashtëm Gjemil Dino, Dimitr Berati, Fejzi Alizoti, që në Mosgaboj ka qenë drituas i parlamentit në atë kohë dhe ta i shtylla. Êshtë njëtë nërë materialet përësisht porositësit, pra që në atë kohë ishin italianët dhe përësisht faktit që të pest hartusit uh, e saj kishin ishin të lidhur me regjim në kohës. Uh, Êshtë një prej materiale më interesante që dëshmonë se si është uh, ndërprerë, pra si, si janë shpërndarë shqiptarët në Balkan, cilat janë uh, teritoret që banoheshin për shqiptarëve, cila është logjika historike që këta nuk mund të jetojnë ndar, cila është logjika ekonomike, po ashtu flitet për të gjitha troje të marra kapituj me kapituj. Si ç'është realisht ky material zoti Klesari? Po e nis me këtë. Është një promemoria ose një elaborat sigurisht i hartuar me porosinë e qeverisë mbretërore, sikur se thuhet vetë, është sikur se e pat në gjuhën italishte, i përgatitur nga një grup pune ku argumenton duke unisur me lëvizjen nga veri përëndimi, veri lindje, jug lindje edhe jug përëndim, teritoret që do duhet përfshindet themi një shtetë shqiptar që të mos përmondim termin i madhë ose i vogël, viabël një shtetë shqiptar funksional, duke dhe në argumentet, si kur se thatë ju, të fushës historike, nuk janë argumentet kërësore për ta, nga kjo janë paracit një përpami moderne, argumentet politike, argumentet ekonomike, ekonomike shpesh edhe fortem. argumentet ushtarake. Pa dëshim është një elaborat i lidur me kontingencat po. e kohës, ndoshta për ta është syve kur nuk është bëri njohur, asë njerë nuk, nuk është publikuar, nuk është përkëthyër si nuk, si nuk është publikuar. Si cilësi studimi, është e mirë? Por, në rrasë se nisemi duke shkëputur, bëjmë një provë të shkëputim nga kontingenësat, ana profesionale autorëve të elaboratit është për të lavdruar. Nuk ka nga rkesa patetike, nuk ka asë një gjurëm të fyëris ose të detraktimit të popujve të tjerë, nuk ka të themi tonet e nacionalizmave të atësaruara, ka vetëm argumentet shkencore si pas rajoneve ose mikrorajoneve dhe si pas tematikave që unë i përmenda. Në këto guptim, pa dëshim që është një dokument i rëndësishëm historisë politike, një, që do doj përkëthyre dhe ledzuar një pjesë një ledzuar me shqiptarët e Macedonisë do e jepja të, të je fotokopiua zotit tha që se mund përbënd të për argumentat fort politike parë se duja fjallën zotit Milo në numër e telefon, telefonit që keni të afishuar në ekran vetëm për mesë mësëve, sepse nuk merë telefonata thyrse do të qoni opinionin tuaj, duhet të do qoni një sondash a duhet kemi frikt përdorim termin Shqipri e madhe apo jo, duhet apo jo duhet apo jo, po jo, po jo po jo, ju lutem Dokumenti që ju paracitët për posë se shkrujtë në gjunë italiane, po? besoj se nuk ka ndo një element tjetër të ri për arsye se dokumentet të kësaj në tyre janë paracitur që në vitin 1913 në konferencën e ambasadorve në Londër nga një dino tjetër, nga një rasit dino, dino qim, po? dhe nga turtulli, dhe po kështu janë paracitur dhe në konferencën e paches të Parisit nga delegacioni shqiptare që shkuan atje. Ma dje, jo vetëm qeveria e dursit, por edhe delegacionet që kanë qënë nga diaspora shqiptare e kohës, kanë paracitur memorandumet të kësaj natyre. Kështu që uh, është i ri për vëndin, për kohën në cilën është shkruar dhe për synimin që i shërbeu në atë kohë. Por jo se është në një memorandum që për erë dhe par uh, s'jell, elementet të reja dhe trajtesat të reja. Nga sa kam ledzuar, arrita dhe ledzuar sotet, nga sa kam ledzuar më vërpare, duke të shumë i thelluar, dhe më në duke të një, një studimi mirë pjellë. Po të shikosh, po të shikosh, po të shikosh, pot shikosh uh, argumentimet që janë bërë në vitin 1913, po? edhe në vitin 1919-20, në memorandum e paka shumë të njëjta, që janë për të s'jell, edhe ato kanë shumë argumenta, argumenta etnik, argumenta historik, argumenta ekonomik, Pra, i kam të gjitha lojit argumenteve. Unë, sigurisht, nuk duhet Argumenta të, të kushtoj argumentet gjithmonë që ndrojnë kur ato janë realiste dhe kur janë të mbështetura, pa vërësish nga kohë. Zënja, duke doja vetëm një, nuk e di nëse mund të përës dhe një, për po, besoj ju e dini më sakt, si ka lindur termi Shqipëri e madhe? Kjo është pikë më e madhe dhe konfuzioni më i madhe sot. Unë të falenderoj për pytjen, se pytje është vërtet shumë interesante. E para njerë, Do kam një replikë me dokumentin që ju lezuat në emër të Akademisë Shkencave, sepse katër vilajete shqiptare të kosë osmane, me cilën rilindas e përgatitën platformën platformën komptare dhe që kërkonin krimin e shtetit qiptar në 4 bileti, ato nuk përbënin Shqiprin e madhe, po përbënin Shqiprin etnike, që do të thotë se në këto 4 bilajete banonin ose me shumë mitë të rësi Shqiptarët, ose totalisht për Shqiptarve, si që ishte bilajeti Shkodrës, ose në shumë Shqiptare. Këshu që ato ishqin vilajete në shqiptare, në një mas prej 83% së shduke të pak të njëmërën që të dëmërën. Këshu që ato ishqin vilajete totalisht shqiptare dhe rilindja komptare, kërkonte krim në shtetisht shqiptar duke unë përshketo në këta katër vilajetet. Asien nuk është përdorë për e tyre termi Shqipëria e madhe. Unë nga dokumenta që unë kam jo, ka unë mendoj madhe. që Shqipëria e madhe ka lindur është një konstruksion politik që ka linu nga propaganda balkanike dhe europiane në konferencen e ambasadorve. Për e të parë është përdorur si temë Shqipri e madhe dhe Shqipri e vogël, jo për të regua Shqiprin etnike apo Shqiprin e mesme, por për të, për të qenë më të qartë, diplomatët e fuqive të mdha të mbledhur në Londër, për të përcaktuar kufit e shteteve të rinjë, e shteteve balkanike, ba. ku përcaktuar dhe kufit e Shqipëris, e përdorën këtë për të bërë dalimet midis artës politike të paracitur për shtetin shqiptar të paracitur nga Austro-Ungaria, e cila ishte me mire e mundshme, por jo baras me Shqiprin etnike, dhe artës politike ekstremisht e vogën, e paracitur e nga Rusia, që është kjo e mesit që e kini ju në artë. është dhe me vogën e Rusisë, ishte aty kur puqë eshin disa prej e fuqive të mda. Po stop. të kuaj se Shqipria e mesme dhe diplomatët gjatë, gjatë diskutimeve të gjëra jashtë dhe brënda, brënda debateve që zhvillua në konferencën e ambasadorve për të bërë dalimin me disa artës nga unë stronga rezët. Ate që uajtë në Shqipëri e madhe? Ate që uajtë në Shqipëri e madhe, këte që në Shqipëri e vogël. Asnjëra njëra për këtyre nuk ishte Shqipëri e madhe. Nga në tjetë të dhe themë, që arta që është paracitu nga qeveria e vlogës... Jo, më pas, ti qëndrojnë vedem të Shqipëris madhe. Sot i pashë deshët të për këtë term? E pashë fillim se pa. më kilometrat e teritorit që janë Macedoni, për për shpejt më kujtu, së është 1912, kur s'ka egzistu Macedonia, edhe <laughs> nuk nërhynë. <laughs> është Dhe kam fiksës mar... ka pas shumë motiv për të egzistu. <laughs> nëri veçanë që marë pjesë këtë emision është e shumë e rëndësishme, po pa dyshim, për politikanët e karierës dhe, dhe aktuali është edhe një shikë me sikletë. Dhe unë ju siguroj që këtë herë, si qdo her, do të jemi sinqerë dhe do dhe bindjet, të të <laughs> të bindjet... Ju dhe zotë i Milo duhet që është lejonit konstatojnë dështëta me të pa drejtë, uh -huh. se ju në momentin më të volitëshë me hapë një këtë temë momentin e rumbullaksimit të arriturave të Shqiptarve në shekullin e rria, por në tranzicion. Mendoj se gjithve në kone të tranzicionit nga kapi një euforie vërtet se ne do t'i realizojmë qëllimet e tona historik. Beteja është për Shqipnin etnik, kjo është beteja shiklit 19, kur kryohen shtetet tjera etnik. Si duket në rumbullaksime sipër, shohim që vetëm kjo Shqipëria po i kryen dhe tyrat si duhet, e kam fjalën të procesit integruse, ndërsa ne të tjerët jemi në halet mëdhaja. Kur e ke ndëgjuar termi Shqipëri e madhe për e të parë? Shqipëri e madhe jam ndëgjuar për e propagandës sërbe, që është moshën 16 vjeqare, dhe unë nuk kam do një fakt historikë, si jam historian, po nga propaganda e fuqishme politike, na i kanë shajt veshët me vite tana për termi Shqipëri e madhe, dhe kjo është një tentim për diskriminim të termit Shqipëri etnik. Kjo Shqipëria e madhe, sa dojtë që tjetë e madhe është me mija herë me e vogëllë se Kina, nëse duhet që uatë dikush e madhe, do ta qënë Kina, sa është e madhe. Vërtetë, son të rezikohem kur flasë që dukem patriot romantik dhe folklorik, ose në anën tjetër të dukem një politikan që nuk ka një uri të thela për teorinë politike dhe për racionalitetin e momentit. Thjesht të konstatoj se bindja ime është se sukseset në mëngojnë, Kosova një të trejtën e teritorit tashmë e ka të humbur. Shqiptarët e Macedonisë që janë një milion, a fërsisht një milion shqiptarë, vazhdojnë 18 të mëtë vjetë balafaqohen me mos realizime të drejtave elementare. Do t'i, ti këthejmë kësa i temi që lidhet me rudhjën e, e teritorit bënuarë nga shqiptarët, zoti Kurti, e keni bëgjuar për të parë termi Shqipëri e madhe, si cili ka qenë konotacioni, për ose konteksti? Edhe unë, spari kure kam dëgjuar termin Shqipëri e madhe, kam dëgjuar sërbesht, jo Shqipë në atë propagandën e atë hershme të Serbi, se cila uh, sidomos uh, që prej fillimit filimit të viteve të djetë o intensifikua shumë. Mirë po, uh, u mendoj që uh, më rëndësishme se sa kush e shpiku është kush e ka përdorën më shumëti. Pa. Dhe sërishë është Serbia, pra uh, termi Shqipërije madhe është përdorën nga ata që kanë kam përvuar të realizojnë Serbinë madhe. Vedëm Serbët dhe Grekët? Kam përshtypim dhe Grekët, zëdi Plesari? E kam përdorën termi Shqipërije madhe? Balkanik. Dijon, da rajon ku jemi ne, po? të gjithë popujt më të rëndësishëm kanë akuzuar njëri tjetërin për platformat të tila. Bulgaria, Rumania, Greqia, Shqipëria, Serbia, reciprokisht. Po, Serbia më vonë kur u bë që mblodhi, që nuk mund quaj më shtetë nacional, ishte u ndryshua që ështëja. Kanë akuzuar njëra tjetërën për platforma maksimaliste. Po? Dhe këto platforma maksimaliste ose këto akuza, kanë lindur, mendoj unë historikisht, në një moment caktuar që duhet jenë vitet 18, 20 ose 22, kur të caktuan kufit. Ater, kur të caktuan kufit, këto shtete, që mund të qymë shtete nacionale, se një shtetë në rrasë se ka 90 djetat të popullësisë svet të të njëtës të një, mund të flasin në emër nacional, para e shtete nacionale, Shqipria, Bulgaria, Rumania, Greqia, Pre këti momenti filloj përirja për të rishikuar kufit, për të diskutuar kufit, dikush për të mbrojtur kufit, dikush për të kërkuar regulimin e tyre, dikush për të përtaqojtur vetëm bërtham në lojin, të themi varianti i Piemontit që ishte bërthama që do kryon të shtetet e tjera, pra për andarja përfundimtare e kufive, pa dyshim që e krioj këtë loj e dhe pikër i shtater filuan akuzat ndaj njëri të tërë. Pra epitedi e madhe ishte kërësisht? Pa bërësisht se, po. digjoh, shpesh, platformat maksimaliste nuk janë qua i tur vetëm të themi Bulgari e madhe ose Shqipri e madhe. Grekët e kanë me një emër tjetër, është ideja madhe, po, ideja që lidhet me, me Bizantin po. e dikur shumë, e tjere tjere, po. Në kuptimin shkencor, mendoj që ne do duhet i idejet ose platformat maksimaliste dhe kanë një rethan të caktuar kur janë formosuar edhe janë acaruar, kanë lindur. Po, së të gjej? <coughs> Ti përgjisha pytjes uh, bështore të kësaj pjeset e emisionës, Shqipëria e madhe e mita po realitet. Ndërko, vedem një sekundë, në numërën e telefonit që keni të avishuar po, në ekran, dërgoni opinionin të ujnë se duhet kemi frikë të përdorim të temë, pra duhet apo jo, po jo, po jo. Po, Atër, në pikpytis tuaj, pikpytis tuaj unë japë të përgjigje, Shqipëria madhë është një mitë, nuk është një realitet. Unë mendoj që realitet është Shqipëria etnike, realitet është të thuash historikisht edhe në historinë politike, më mirë themi, lufta për të kryuar Shqipërinë e vogurë, ose për të azjesuar Shqipërinë si koncept, për të reduktuar një koncept geografik, dhe sa më të vogullë dolin të bënin Shqipërin, aq për shumë për dolin të jemi Shqipëria madhe. Pra, është një e, një, se të thosh, kundër, se të thosh, një kundravënje konceptuale. Një, sa më shumë do të azjesosh dhe të shkatrosh dhe të reduktosh po, të jetori Shqiptarëve, ajtë për shumë fryjë dimensioni retorikë Shqipërisë shqipës madhe. madhe. Pra, për një ime është mitë, jo realitet. Tani, që se blionit të eci, po, pak më tejmë bi temën. Në Balkan, në Balkan, në Balkan ka dy linja politike kërësore, do të pak të si që për interpretojnë të në këtë moment. Që janë? është politika e vareve dhe politika e realiteteve. E kam që <laughs> e të rrëmë. politika e vareve, në në kuptimi, shpesher, jo, nuk është të dashë për qeshur, serbet për shumë, shpikën e, shpikën një teori të re, e thanë, aty ku ka një varë Serb, aty e Serbi. Po shumë i realitet tjetër që vinë priftri shumë të mëdhej edhe ndo shë andet nga Grecia dhe vazhjimisht i nagorin vare në Shqipëri, vare ushtarës, memoriale. Pra, krimi i memorialeve të rem apo të vërtet, si gur kufiri imaginarë që sot nuk janë për nesë mund të janë dhe kjo është një loj shumë e madhe që është bërë në Kosovë është bërë në në të tjera ku me gurët e kishave të vjetra katolike shqiptare janë dërtuar kishat të reja moderne ortodokse, po me gurë të vjetër pra, është një proces i falsifikimit historik shumë të madhe kjo është po. unë këtë linë duhet të ndjek një falsifikim historik shumë i madhe shumë i studuar ku ne në realitetin që jetëtojmë të Jam shumë dhe akord në antifazë dhe bifazë, jemi shumë brapa. Dhe më thënë, ne në politikën, në konceptimin e mbrojtjes së autenticitetit të vlerave tona, po dhe të identitetit, si? të realitetit, të asaj që ne përfajsojmë në këtë Balkan, ne a jemi kishte, shumë minor jo, dhe është shumë e drejtë kjo, kjo që pozoni dhe... juve. At, unë e kuptoj kuptimin e kësë i thoni tonë, a do të kemi në kompleksit flasin për Shqipërin etnike, Për Shqiprinë reale, për Shqiprinë edhivisë. Në të gjitha përgjithet e të uaj, zodi Milo duhet a ke të më të shpesh dhe zodi Taci, po... sepse kanë qenë të gjitha të gazetarëve të uaj të përgjithin, apo punoni për Shqiprinë e madhe, po pra, shikoni tani, se si është operuar me këtë mitë, se si është operuar me këtë mitë, që ty të vetë qënsurojës si gazetarë, vetë qënsurojës si analistë, pikrisht për të folur për një realitet geopolitik dhe geografik real. Zotin Milo, kam vetëm i pyte për Zotin Plesari. Katër vilajetet që ne i quim shqiptare të përëndër i a që eshin realisht vilajetet shqiptare? Nuk, gju... nuk ishte po? mërtimet të tila në përëndërin osmane një, në parim. Po? Në parim. Por, sigurisht që uh, administrata osmane, kur organizante vilajetet, kishte parasysh disa realitete. Që ishin? Këto realitete kishte parasysh një tradit historike, ma dhe traditën e Bizantit, në parantez shpesh diskutohet nëse uh, përëndoria Osmane ishte një instaurim apo restaurim i Bizantin. Në shumë arsye, edhe në kuptimin e të drejtës të tokës, të timareve, të ndarjes administrative, pa. temat e tjerë, ishte restaurim themi i Bizantit. Kështu që uh, pa asy dyshim që si do që quashin me emrin, si që ishte tradita e dioqezave kishtare me emrin e kure vëndit, pra i i manastirit, i aninës, i shkodrës, i Kosovës, e tjerë, ato kishin një bazë realen bitë cilën ishin dërtuar. Dhe më thë, nuk ishin vija të heqëra, kotë ba. dhe kazane ku përzjenin. Si të qoftë, kishin për bazë realitetin, të themi, e dikurshëm historik, realitetin konkret, konkret, kishin për bazë mardhënjet mi tyre, kishin për bazë dhe një element tjetër që është elementi i geografis fizike, shpeshe, që ne shpeshe nuk e kuptojmë. Dhe Shem më, më thënë, lumi, mali, digjo, Impressive, kufit kanë, një, kanë edhe një parim teknik, pa. a, më letë ku ndahem, a, në një depresion të luginës, në një talveg të, të, të lumi, talvegu është të pjesa Me posht, jo, Shqipri, me një më poshtë, ajo Shqipëri po e pak për virtuale, se që e të konkrete, përputej me këto kufi, Shqipëri e kujtë. Po e pak më virtuale në përëndërin në Tomana, e që Shqiptarët pretendonin që vetë Osmanët e konsideronin si i teritor të jetuar për Shqiptarëve. Ishte paga shumë ky? Rilindja rili, rili, komtare, po? rilindja komtare, dhe ne duhet vendosemi në situatën e atërshme dhe duhet i besojmë ideologët e asajkoje, ideja tyre, aspirata, vizioni tyre ishte që me të reqen e përëndorisë Osmane, si kurse popujt e tjerë po kryonin shtetet e tyre, duhet kryonin pa. shtetin e tyre, i cili duhet ishte kë. Ideja e rilindjes komtare, dhe jo vetëm ide, po dhe një luft konkrete, politike, diplomatike, me libra, mjafton kujtojmë librin frëngjisht Pashkovasës, pa dhe shumë libra tjer, të tjerë të kësaj vlerë, librë që edhe sot është me mjaft interes për të shpjeguar pikërisht këtë mardhënje, ë, është një të themi një, një, një ide dhe një aspirat dhe luft që vion deri në luft në parë botërore, Botë. kur atër do ndërhy diplomacia ndërkomtare ja, dhe, zi, dhe, zi, dhe, dhe, dhe që është jetë ndryshojnë. Po, që atere... këtë zhujtë të u zhjodhë kriteri etnik që do thot, ato vënde, ato treva, ato teritori ku kishte maksimalisht uh, majoranës për pozitës shqiptare, ato ishë shqiptare. A, dhe nuk se, se kanë qënë, nuk, nuk, nuk janë fabrikuar në një harta, me që ka për të rilindja, se unë dojë të kalohen të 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 po... Jo, do të kalohen me njerë aty, po se dojë atë një kontekst të shorikan. Me që rilindja as njerë nuk ka fabrikuar... E di që pjesa me madhe njerës dhe sot pjesë, por e se Shqipëja madhe pjesë e për mëndërë, për të falë, zotit e rilindja nuk ka fabrikuar as njerë rivendikime teritoriale, të vëndeve që gjithë që fëqinjit tanë, pak të në e sërbis, mund të thonë më m se të thuash, qërënjosjen etnike, do për ndryshimin e realiteteve etnike në teritorit po, pasi, të të tyre. Do dhe përkryuar homogenitet po, po, etnik. Po, ja, vetëm... Të jemi pak një metodik... Stika të sakë. Ja, po, ja, të jemi... Të jemi pak metodik... Të jemi pak metodik... Të jemi pak metodik, sepse ju na bët një pyhetje, dhe unë mendoj që të lishikusit nuk e morëm përgjigjen. Ju na bët një pyhetje që kur është përdorur për herë të partë termi Shqipëri e madhe, dhe kur ka filluar Praktik, dhe përse me konotacion dhe, negativ? Dhe, dhe përse me konotacion negativ. Unë jam dhe akord me Zonjën Duka që në konferencën e Londrës është përdorur, por nuk është përdorur dhe më vonë kuptimi saj nuk rjeth nga përdorimi në konferencën e Londrës. Po? Kuptimi saj ka filluar të rjeth pas vitit 1921, kur u krye nga pikpamja juridike bashkimi. Dhe është një dokument, një dekret mbretëror, që është shpadur nga Jakomoni në Tiran, i cili bashkoj Shqiprin, bashkonte të Shqiprin, po? teritorin e Kosovës, jo të gjithë, po, bashkon një pjesë të Mal Malinezi, bashkon të edhe Qamrit. teritorit e Macedonisë, jo që mëritë. Jo që një pjesë, vogë. Po, Sepse një pjesë ja dha Bulgarisë. Pikër ishtë në gusht të vitit 1921, ka lindur ajo që në praktik u quajtë Shqipëri e madhe. Dhe që nga këj moment, fillon dhe përdoret propaganda, propaganda për Shqipërin e madhe, e cila më vonë filoj të keq përdoret. Pra, du të kemi parasysh nga pikpamja institucionale, konotacioni negativ për Shqipërin e pa, madhe ka filluar në vitin 1990. Jo, jo, do, a, jo, jam paraqitur çmendshka. Nëse kam ju e kam me një herë më parë zot thash telesikucit e pastaj ja jo, jo, diskutojmë të këtë episod. Ekzistojnë sta statistika dhe un jam plotësisht dakord se është mit po çka kanë krijuar të tjera që të kalojnë kundër ofanziv. Do thon zot i jeni duke filluar prej kishave që neve na kanë krijuar kompleks motaci an musliman duke na goditur tan kohë se jemi pjesë e orientit. Dhe shumë fshatra dhe katundet të Kosovës dhe të Maqedonisë do është edhe Albini mund të inkuadrohet, ka shumë male apo kodra që janë gjithë musliman, po e qujnë të kisha, e jo, kisha nuk eksiston. Po të eksistoj dikun tjetër është bëhë me të njetit gurës dhe është këthuj në kishë tjetër, jo në kishë katolik. Prej këtu është goditja? Këtima jo, jo, kuptove, në Kosovë kam dhe disa raste, kisha të ndërtuara rishtazi ortodokse po po edhe në Maqedoni me gur të kishave të vjetra katolike ndjen të seve s'ka qenë as katolik si fenomen i përvetësimit kishat edhe teritori... katolike të shqiptarëve që metamorfozoheshin në po, kisha ortodokse për të, tjetër, e, e, të përvecimit të territorit dhe goditja tjetër ka ardhë në tentativë për akulturim të shqiptarve dhe këthim në lindje si? i cili ka gjenë shumë i sukses shumë Greqi edhe në Maqedoni me shkëmbimin e popullatave edhe në, në, në Macedoni dhe dikun në vitin 1930 statistika tregon në manastir, ka njëtuar mbi 72% muslima. No. Në që në fakt shqiptar. Dhe i qytet shumë i rëndësishëm. Ashtu, për... një qytet shumë i rëndësishëm që sot ka 4% shqiptar. Të më thonë, kry vilajet ma nuk i përmbush ata kushtet elementare që ne të flasim së është një teritor shqiptar, përshkak se për kujdesja ka qenë prej vareve, akulturimit, goditjes, represionit dhe ndërhyrjive ushtarak. Okay. Thjesht desha them se kryimi i këti miti ka shërby për përdorim të një strategie të dëmtimit të teritorive të shqiptare edhe një fjali. Po, jo. Yeah. Dhe unë personalisht ndaj binjen se Serbia kur s'ka pas dhe për Kosovë. Qëllimi i Serbis në përmjet Kosovës fillimisht ka qenë Dursi dhe më pas pashtaj ka qenë Shëngjini. Dhe këtë teritor që tash e ka Kosova asot si bëhet vonë Serbis për këtë teritor. Me atë 27% që ka përvesu asë që do të shkojnë dërmen që të bëjë problem. Ata i kanë realizu qëllimet e tyre. Fillimisht deshën dursin nuk mundër, shëngjinin dhe tashmorën dhe shkotën. Fa dëshim. Po, falë, zotit kurti se atë ja ndërpreda fjallin që parë, po? Mm -hmm. Po, dë më thënë, uh, që është jërë se ata që provuan të realizojnë Serbinë e madhe dhe Grecinë e madhe, uh, gjdoheri kanë intensifikuar akuzat për Shqiprinë e madhe para se të radikalizojnë elitat politike të tyre popolatën, ushtrinë, kishën e kështëmëradhë. Pra ndaj, disi neve në fund në mbeti etiketa, atyre i mbeti teritori. Dhe kjo është realiteti që kemi sot, ku shqiptarët vazhdimisht rrudhen. Në anën tjetër... Akuza për Serbit madhe? Po, Serbia e madhe dhe Greqia e madhe nisi në të njëtin vitë, 1824, me Nacertania dhe me ideja. është interesante që shumë simptomatike për të njëtin vitë nisi në këto të dyja, dhe tjetëra është që bashkimi komtarë të rritat politike, përgjithsisht, nuk është që është ja vetëm që bashkimi i komtar është vetëcenzur, cenzur, po dhe vetë është bashkim komtar. Aqë shumë kemi pasur vetëcenzur gjatë tërkë sa i kohë, sa që kam përshtypi që po të qlirohet kjo temë, qlirohet edhe vetë cenzur si e tjilë. Dhe në të gjitha nuk duhet të harrojmë një gjë, që Britania e madhe nuk i pengon askujt. kujtë. Pra, edhe sërish, edhe në këtë aspekt, ne kemi një loj vetëcenzure. Sepse te për shumë jemi të preukupuar si dukemi para të tjerve, e shumë pak interesohëm i pratë se qëka është vëllëmeti jonë subjektiv. Do të pyres më pas për këtë zonë e duka, po? Unë përsëri kam një replik me profesorin tim, Pascal Milo, dhe vazhdoj të këmë ngull që si konstruksion politik, tokë fjallë që i Shqiprije madhe ka linu koferencët ambasadorve. Jo vetë medallimet që i bënin artës politike që paraciti Austro-Ungaria dhe Rusia, por fuqit e mda që nuk më bështestin që është shqiptare dhe një prejtyre ishte Rusia, vazhdimisht e etiketon të Austro-Ungarizë, se po lufton të për interesat e veta strategike dhe politike të kryon të Shqiprin e madhe. Nga në tjetër, edhe qeveri e Vlorës, në artin që i qoj, konferences ambasadorve, për kryimin e shtetit shqiptar në kufit e ti etnik, Arta që para qiti uh, qeveri e vlorës kishtë edhe element të Shqipërisë madhe, që do të thotë që aty u përfshin dhe teritore, jo Shqiptare, dhe Ismail Qemali e bëri këtë, jo sepse uh, nise nga ideja të kryon të një Shqipri të madhe dhe të siguron të rivendikime të oksore në favor të shtetit ti, por ju vëzua nga austro hungaria sepse parimi mbi të cilën do të vendosë e shimë kufit në konferensit ambasadorve, nuk do të ishte parimi etnik, po parimi kompesimi, që të thotë që shtetet fituse në konfliktin e parë balkanik, do të fitonin teritore në ato që uquet që, që, shtetë i mundur që ishte prandoria Osmane, pjesë të cilës u trajtua edhe shteti shqiptar. Gjithashtu kam një replikë dhe me Zotin Zhej. Nuk po një punë replikës. Pas ja, taj, ja, jo, pas taj. Ja, po. uh, për, për faktin nëse është mit apo jo Shqipri e madhe. Jam dhe që është mit, po jo kryuar nga ne Shqiptarët. Do shtë, atër e mirë, unë pojësjarë. Ajo është mitë, po i kriuar, jo i kryuar, atër pojësjarë, jo i kryuar nga ne... Uh, po jo, në duke se Kështore të emisionit, Shqipëre e Madhe, mita për realitet, unë the më shmit. është mitë, po, jo mitë, por jo mitë i kryuar nga ne Shqiptarët, sepse... Fak, sa për të klasë i uh, zodi... Jo, do pide një sjarin dhe me klasë. Jo, me kam për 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 replik, për. Për E paske me gjithë panelin për jo, balë. Jo, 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 dërjër, rrës, jo, jo, kam të vazhdoj edhe për libin që sali Paskali, a i plasari. Jam dhe që... Nuk është në nj regullë. Jam dhe që në kështu që uhesim dikur. Dispens. Që në kohën e Italis, u kryu ajo që kohën dhe Mussolini e kryu e e si Shqipri të madhe. Në fakt, ajo nuk ishte një Shqipri e madhe. Konticiano, Jakomoni, më shtatë bursë i si shtatë profesor Paskali, shpalli krimin e Shqipri së madhe. Por, nga gushti i 21-shit, deri në prill të 22-shit, Ciano dhe Mussolini nuk e zunë më nëgoj para Shqiptarve krimin apo jo të Shqipërisë së madhe. Nga prillit 22-të uftuan këta specialist në Romë për të pregatitur uh, dy materiale. Një program maksimal dhe një program minimal mi bazën e cilës do konceptoj prej shtetit fashist ajo që ata do të aksedoronin Shqipërit të madhe. Dhe ata paracitën uh, dy, dy të themi platforma. No. Në platformën e parë, në platformën e parë që quajtë platforma maksimale, sigurisht që kryoj Shqipëri e madhe. Në të në teritore që nuk bërnojshin 100% etnikisht prej Shqiptarve. Gjë që nuk i pëlqevu as Musolinit dhe as Kondicianot, sepse si pas specializve, unë nuk e kam parë të, no. po si pas monografive që kam ledzuar, si pas specializve, 50% të këti teritori do të banojë prej Shqiptarve 25% prej etnive të tjera bakanike. Atere ata pareqitën variantin minimal, në këtë variant krioj një Shqipëri që u konsideruaj madhe për tyre, por nuk ishte Shqipëri e madhe, bilesishte një pjesë e Shqipërisë etnike në të përfëshie Kosova, Dibra e madhe, përfëshie Qamëria, po lieshin teritorit të tjera të Shqipërisë etnike jashtë kjo i pëlqeu edhe konti dhe Musolinit dhe filluan nga puna për ta, për ta kompozuar këtë, këtë shtet që ata e konsideruan si Shqipëri të madhe. Lan jashtë Mitrovicën dhe u bë një luft e madhe midis Gjermanve dhe Italianve, nëse kjo ka qanikun, nëse Mitrovica duhet të takon të kësa që italian të konsideruan Shqipëri të madhe, apo jo, dhe mbedin administrim Gjafer Devës përfundimisht, po. Por, si Mitrovica, si pas vëllasit u qeveris për gjemambe, më mirë se sa italianët qeverisën ata që atë që konsideruan Shqiprit, Shqiprit madhe. madhe. Zodit Plesari? Po, duha po. të shtoj, për konceptin dhe fillimet e ti, ne mund të zgjatemi shumë këtu për një arsuet po. të shkjo. Ne nuk kemi një histori të këti koncepti. Ka nuancë ohë. sa nuk kemi një histori, kemi një histori të këti, është një munges e histori së është, politike. Nëse klikonin sepse, internet, sepse, është tema më rase, e që rase, ka numër më të matë të faqe. Në rrasë se zonja të. duka përmënd konferencen e Londres me të drejt, unë për shumë mund përmënd Arturo Galanti, një nga historianët e partë pa. historisë Shqipërisë, që ka këtë koncept, jo me kuptimin që e përdorim në esot, ose që e përdorim të tjerët kundërnesh galanti citon shpesher me të njëtin koncept për para ti rrët 20 vjetë baldacin. Pra, si koncept në kuptimin geografik, politik, ose më tepër geografik, historik, kur Shqipria nuk eksiston, nuk ka patur këtë nga rkes që merë sot. Do duhet kishim një historit konceptit që ti ishë krejt qartë, nuk e kemi. Jo dhe nuk e kemi, po edhe ikim si koncept. Nuk e kemi, do ndërëni një minuat, do ndërëni një debat të koncept. Përse kemi frik nga fjalla Shqipri e madhe? Përse ju po thash, ju keni qenë ministër i jashtëm i Shqipërisë. Po, jash, po, po, ja po, Kur ju përsin, përse edhe pyetja hash po, me konotacion negativ? Do të do, do them, po, një minutë. Po, Mos minut, mund po, të bëj si përzi ndërmat. Shqipëria etnike dhe Shqipëria morale, nësë është e madhe mit. Atëherë, problemi i Shqipërisë etnike fillon që në vitin 1912, përshka se kemi lufta konkrete, jo vetëm në Kosovë, po kemi në Maldivje, Alipash, Gusit, edhe në Shqipëri. Turqia merr obligimin marrveshën e paqes që humb luftën me Rusin që të ndërgoj dhëtëmi trupa në dinë kral gusim. Nikolos. Po. Imaginoj që të që kur ne nga trojmë konceptin vetë këtu të debatit, që themi kur ka filluar miti dhe kur është tjetër realiteti, mos nga trojmë ne vetë këtu që është miti dhe që është realiteti. Në bisetë. Tani, unë flasë për mitë, kur flasë për Shqipërinë madhe, flasë kur filloj të kryojt miti. Jo kur u coptua. Më këton, do të, të, të dhëtë bërë diferenca një... kjo. Edhe tani më falë, më shbërë një pjodje nga ju. Po, përse Se kemi frikë nga temi Shqipëri madhe? Ne kemi frik të përdorim. E para, për mendimin ton nuk është realitet Shqipëria e madhe. Shto më thënë nuk është realitet? Nuk është realitet, sepse koncepti Shqipëris madhe nuk ka lindur si një reflektim i humbjes të teritoreve shqiptare historikisht po ka lindur si një akuzë për qëllime politike të ditës. Pra na ne kemi edhur poshtë dhe në qëndrimet tona politike, ne gjithmonë kemi thënë që kjo tezë e Shqipëris madhe është një produkt i propagandës sërbe. Ku të diferencojë Shqipëria madhe nga Shqipëria etnike? Shqipëria madhe nga Shqipëria etnike është, diferenca është pikërish këtu, miti dhe realiteti. <laughs> Shqipëria <laughs> e madhe, një minutë, Në Shqipëria e madhe është miti që është krijuar dhe Shqipëria etnike është realitet që si koncept e kemi përdorur ne. Po. Sepse, sepse duhet jemi edhe po kaq realist, kemi teritore shqiptare etnike dhe nuk kemi patur shtet shqiptar nacional të formuar totalisht nga pikpamja etnike po, për dhe dikush tjetër, një minutë, ka rëndësi po, për shkencën kjo. Dhe dikush tjetër, në 1912-ën, këtë shtetë etnik, të shqiptar, që e kryuam dikur, Atere, Erdi dhe na e coptoj. Ne ka pasur teritore shqiptare në perandori rësmane. Përderi sa nuk Rosmane. ka diferencë midis Shqipëris madhe dhe Shqipërisë etnike. Po thuaj se fare, të të Përse duhet kemi frik nga kjo të këtë Ne nuk është se kemi frik. Por, në qofë se më pyët të ashtë po, të hynë me kostumin e politikanit, po? do të thoshe që në momentet kër është ngritur ky problem veçanish gjatë viteve të fundit, pa? un kam dhe provojën time si ministri jashtëm, në mënyrë të veçantë ne e kemi ndeshur gjatë konferencës Rambujes dhe pas konfliktit në Kosovë, pa? e kemi ndeshur në kohë në fillim të pranverë të vitit 2000 në mënyrë të veçantë me ngjarjet e Preshevës dhe të Bujanovcit dhe e kemi ndeshur tmerrësisht në pranverë ver të vitit 2001 me ngjarjet në Maqedoni, aq sa në pozitën që isha, zdo të athoshja, po pa? po e them për si argument, në pozitën që isha nga protestat e më dha dhe nga kritikat e më dha që në adresoheshin, kam qenë i detyruar në atë kotë shkruaj një liber që është botuar në anglisht dhe në frigisht, Shqipria, Shqipria e madhe midis disë fikcionit dhe realitetit. Jan, është një liber botuar Eka. edhe është përndarë pikërish për, për të sëqaruar pozicionin edhe historikisht, por edhe politikisht. Te prandaj, do të vazhdojmë edhe sot e kësaj dite, fakti që ka një debat të matë, Tani në Shqipëri është pikërisht është nxitur jo vetëm nga deklarata individuale, por është nxitur nga Mitrovica, nga rjedhojat që mund të shkaktojë një ndarje e Mitrovicës dhe pjesë veriore të Kosovës. Po, po, e, e kam me jërën pas, do t'jo atë deklaratën e Samaraja ka qënë... Qëlloj në mes të misionit, uh, kur isha duke përgatitur <coughs> në misionit. Deklarata individuale, nuk është vetëm Samaraja, po fa, uh, Po, abon, po, apëm, po, apëm deklaratën e <gibli> Samaraja, s'kam frikë jo, so se zodi e tha që do uli <gibli> kokën. <fa>, zodi e përzi, <gibli> unë mendoa se ishe deklarata e Samaraja, ajo që provokuje e Sepsa jo, a i është nështë ministri ashtë me Greqisë, një... nuk është fat, pa, një... Ishtë ministri ashtë me Greqisë, nuk është një figurat rëndësishme politike në atë vënd, po Përra kam të që e matë peshë. Një... Pse të bëjë peshë? Ajo është shumë interesantë. Jo, më matë peshë a i personalisht si. politike që ka pasur. Po se, pasë. Përse kemi frikë në Shqipëria madhe? Atë e të atërë, unë kam mëndimi që ne nuk kemi frikë, ne jemi ja, të kujdesëm, uh, nuk mund përdori një, po të apo i cili nga dëmton, sepse so nuk kemi masoist. Të dhe që në qëse neve të përdorim termin Shqipëria e madhe, po? që nuk është term që kemi kruar ne, është që term që ne i kanë vënd si etikete, sa shumë bukur Albini, ne kanë vënd etikete në Shqipëria e madhe, teritorit i kanë marrë tjerët. Pra, në që qëse të vënd dhe ne etikete që ne jemi Shqipëria e madhe, jemi për Shqipërin e madhe, që nësë sikur të vetë akuzohemi dhe të vetë përcaktohemi si mbas njësër pra, konot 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 konotacionës dhe asoacionës që të tjeret që i kanë fabrikuar kundër nesh, është qështë e të për... Në, për... Në, Sigurisht. Ku është dalimi me disë Shqipëris ma dhe Shqipëris etnikë? Atere, uh, shikoni, që kur uh, Shqiptarët kaluan nga, se, nuk të prap, do të këthejmë kësë këndër bërë prapë, nga Bizanti, këtë tentativa në vitet e Gjeqë Kastriotës këndër bërë për të kryua një shtetë, e cila në gjerin tentativë, gjerin njën e tentativ, principata, dhe po të shikosh, uh, principatat e ase kohë janë shumë të tepër të gjëra se që sot virajetet e Turkisë, piku një pushtet, se si qikën që si shtë të rikjet një oqan dhe lër një kjo një batic, erdi një pushtet tjetër, pa iku Bizanti, erdi, po themi, një përandori tjetër, e cila, përandoria ka një gjithë mirë dhe një gjithë keqe, përandoria është, se të është bashkim e Europian, kuptim në mirë, pra që rëdzon kufit, nuk ka kufi. Ka një gjithë keqe që ata pove të cilët e, bëjnë kompromis me identitetin e tyre, bëjnë kompromis me e, atë që ka ta janë apo duan të tjenë, ata në zhduken, si që janë zhduku shumë, po po ose, ose rudhen. Bukur. Tani, e, kur po jep të agoni dhe po jep të shpirt për adurja Osmane, pra po tërhiqi kjo që anë tjetër, apo kjo të të ngeri tani në, në të fatë ajo, ajo gërmadhë komtare që ishte Shqipëria e viteve 12. Ishte një gërmadhë, pëse? Sepse nësë kishim asinocion të unifikuar të shtetit, s'kishim, kishim, kishim edhe një unifikim ideal që ishte Rilindja, e cila kishte këtë nocionin e shprejtën për mes Shqipëris etnike, po? dhe nuk kryuam do të ndërko një shtetë virtual në imaginatën apo në dokumentacionin historik të Rilindas Vetanë. Pse e them të, nuk e them të, nuk duhet të konkurojë historianë, të se janë shumë të mirë. Unë duhet të shofë realitetin e sotë që në, në sotë për sëri, po? nuk kemi një vizion virtual dhe shkendësor Ta saj që ne duham të jemi sot dhe nesër. Pra, duha të aktualizoj të tem, sepse ajo që ka ne vazhdimisht kemi në raport me histori, në shë ne jemi një hapë mbrapa zhvillime me historike. Se si ndodhë kjo, i kemi politikanë të shqitur, të thosht albini me të drejtë. <hëllit> në shqitë në politikanë, politikanë të tanë, që këmbejnë? Këmbejnë aksione komtare me pushtetin e tyre. Gjithmonë ndodhë këshu. Pra, kemi një lojë fryme, kujslinge, ta një debat, kemi një frujm të kujslinge, jemi ye, ye, <laughs> <Yeah, yevi> këtu, <kdo. laughs> atë jemi të mamë, ne? Kemi një frujm të kujslinge, ta maroj pak të lutëm, Paskal? Ta të të argumentoj, po të shë historikisht. Kemi një frujm kontinuative kujslinge, pëse, komunizmi që ishte? Ja fali, fali Titos Kosovë në Mërëgja. Apo se fali? Kamusim. Ja fali pra? Nuk ja fali. Po së nuk ja fali. Kjo është argumenti. Po frumë nga të jajë. Nuk është argumenti. E bëri komandant për e bëri sekretar partije, e bëri parti komuniste. konceptin të për historinë. Po vërë regullë, këshu prapë, këshu pa ikën, po këshu bënë më katët komptarë historike. Këshu i në zore... Më katët historike, ja shkallë, shkallë, zutëri, dhe prandaj në vim sot, vim sot dhe diskutojmë me kompleksit flasim sot për Shqipërin e po apo jo, kur bota, bota e bënë realitet, dhe tha bukur, të në qypi bosh, i Shqipërisë po, madhe, ata që kanë bërë ka qenë më të fortë se ne, po jo, kanë qenë rrethana historike të tjera, kanë qenë njerëz që neve jemi këta që jemi që nuk kanë shitur territore, koncesione politike, kombëtare të vendit tyre në këmbim taksonë të flasim personale, me retorikë, me kjo është flasim me me këmb në tokë, po me këmb në tok, po edhe nëse vonë kryesari kishte diçka Ti e shikon që është e vështirë, ti që është një përgjigje. Ku ndryshon koncepti Shqipëria madhe, Nga Shqipëri etnike. Po. Kjo nuk është pyre e lekt. Po, së ta thashtu, po. Shpyrje. Iludëm, po. Shpyrje konceptuale dhe mund të ketë disa shpjegime. Unë do dojap një shpjegim se ku ndryshon. E shumëta e projekteve maksimaliste në Balkanë bështeten mbi historinë. Po. Dërëtën, Bulgarët me Car Simonin kanë qëndër në bregune, Vlorës e tjere tjere. Se Servët me Dushanin Bushanin, kanë pas po. tjere tjere grekët që rivendikojnë Bizantin e tjere tjere. E, projekti ose ideja Shqipria etnike mbështetit mbi një realitet konkret të sotëm, ku jetojnë, ku banojnë Shqiptare. Po? Nuk ka pjesën e ëndërës. Unë këtë kam qënë edhe me i riset, a nje kam kuptuar shumë herët në një konferencë në nëndjetën e nëndjetën e njëshin të unesco ku bënd të debatë Serbi me një përfajsus të Kosovës po? dhe fre Frederico Majori, që e kapi shumë mirë, duke qenë ndoshta spanyol, po ishte katalan, po. pra në vedinë e ti, funksionon të ndryshe, edhe i thotë Serbit, morem falë, ne po flasim për gjera të sotme, ti në qfar shekull i fletë, që eshi gjithë sala. Po. Pra nga rkesa ose pretendimi që projektin komtar të aveshësh me, rëtë të themi, me, me perandorit e dikurshme, me pretendimet e tjere tjere, për të cilat nuk ka vënd në Balkan, nuk ka teritor, po. nuk mund të ndërtojnë gjitha të dikurshmet, shqiptarët, do më thëmë, parimish nuk mund të, jo vetëm si që nuk e ka një model të tijil, po. ndo shta mund të kënë shtetin e balshve që arriti maksimalisht, por Shqipërjet nike, me ndoju në koncepti ose Shqipërje vërtet, ka dareja ka pas tënë këto dy koncepte, mi distyre duhet të lë lëvizur, dhe ndoshta shta inteligenca shkrymtarit e ka më të drejt, lidhen me mbi një realitet saktuar bashkohor. Po. Dhe jo mbi, të themi mbi, pretendimet, legjendat, ose qovë dhe të vërtetat historiket me sjetës, në bastë të cilave nuk mund të zgjidhen në realitetet sotme. Ky është shpjegimi nga na ime, mund këtë dhe shpjegime të tjera. Ndryshimi pra mi disë... Po, kështë uh, <të> e pade Pse politikanët i friksohën, termi që e madhe është <të> e qartë, sepse <të> është emri i akuzës në nëjnësh. Mirë po, pyëtje e vërtetë është pse i friksohën termave si Shqipri e të dhe bashkim këmëtarë. Pra, këta i friksohën edhe këtyje dyve. Nuk ka nevoj shkëm të Shqipri e madhë fare. Albin, sikur se po e marrun për si për të përfaqësoj në një mënyrë ose tjetër ata që akuzojnë sot, me që un jam dhe dhe këtu në raport me mendojnë që vjen nga territoret edhe që po shqetësohet shumë për ndarjen e Maqedonisë më shpesh. Kur nisim dhe diskutojmë kur nisim dhe diskutojm një tezë dhe një çështje kaq të rëndësishme si kjo për cilën i mbledhur sonte, pyetja është cilat janë shansit për këta zgjidhës e para. E dyta, a kemi mundësi të zgjidhim? Dhe e treta, a në lejojnë të zgjidhim? Dhe unë mendoj... Dhe e katër të duhet bëjmë ne që të mëzojmë treja të tërë. Janë brënda, se falë, janë brënda, ajo e këpëte ju e katër, është brënda tyre tri pjëtive që shtrova unë. në qovë se të shimë lejonë që të ja përgjigje, si e mendoj unë problemin, Qështja është shumë e rëndësishme, ka teritore shqiptare të cilat i dim të gjithë dhe s'ka nevojtë të këthejemi më brapa histori për të shpjeguar. Bolë folim për historinë. Por problemi është a mundemi ne sot, kjo Shqipëri që është sot, ose gjithë shqiptarët janë në rajonë. Po a duam, kjo është kjo është kjo këllim. Më, më falë, <laughs> edhe, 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 <laughs> edhe raporti mi disë, Albin, edhe raporti midis dëshirës dhe mundësisë realizimit Po është një qështë që duhet diskutuar. Dhe këtu, dhe këtu, dhe këtu, ne po të Ne duham një gjë që mundemi, mundem, po nuk duham atë gjë që s'mundemi. Në falni. Shumë pragmatizme. Jo, albun jo, albun jo nuk është pragmatizme. Ne po tu no, po plasit dhe të tredat. A i do treda. atë smudet, eshtrojm, por atë që duhet. E shtrojmë problemin, e shtrojmë problemin <laughs> në një, jo në një ambjent të izoluar shqiptar, po e shtrojmë problemin në kuadrin e një ambjenti më të gjërë, evropian, dhe të një fenomeni që ta shme njojmë të gjithë. Ne nuk, bota nuk thetë mbrapa, bota shkomë për para. Dhe gjithë fenomenet që të integrimit dhe të globalizmit, duam ne, apo nuk duam ne, do influencojnë edhe në Shqipëri, po, edhe në jetë në Shqiptarve. Po e hapëm të temë, do të të i pikë shumë e prekshme që është deklarata de, Ministrit de, Kulturës de, Grek, pasaj. Po kam përcesisht se se ka të thën... shqe. Ministri Grek Samaras ka thënë që por, nuk duhet të shqetsojme nga Shqipëria madhe, Bulgaria madhe, sepse Macedonia s'kapse të egzistojnë. Ajë. Atë në qëfëse do hajde e hapim për bisedë, por për, unë do të merja pjesë me dëshirë në këtë debatë. Në qëfëse të, të pa komplekse. Por, por, si, ajë formula një duhet në... Ne, për, ne të përqëndrojme më mirë në këto teza, se sa të bëjmë këtu retorikë nacionaliste, pa i dhënë përgjigje përgjëtjeve që shtrojnë. Se ne imi fëtuar këtu që teleshikusi të marrë nga ne disa opcione zgjidhjeje. Dhe në bitë gjitha të marrë përgjigjen këj problem që ne shtrojmë dhe rashqetson si shqiptar unilis, në të gjitha trevat. A mund... Jo, jo juve. Jo mua, Dhe ja, ja. nëse kjo pyetje zgjidhet apo nuk zgjidhet? Dhe këtu besoj n... se ka interes të leshikusit në të gjithë. Vesis gjithet. Vesis gjithet. Ja, Jem dhe akor. Zotë i zhej, ishte te për i ashpër se nuk ka vetëm politikanë që në trahtojnë, po mund të ketë për atyre që mashtrohet dhe... Ti vetë në, vet në akuzet e tua politike, që, jo, po të të zbarë në fjalimet elektorale të ty, <laughs> ti e i të mërshë. Do të bëjnë një paralelizë. Mos ta aboni në përstu tan, të revizive të moderuar edhe për këtë popullet radikale. Let po prej pre historisë në aktualitet. Ti vla, po të zbarë në fjalimet, ti <laughs> e shumë në herë më jegëra. Po, lutën, vazhdo. Konferencen e Leondrës u kryu një minjë perandori. Serb, kratë, shkun teritorit, kjo është konstatim, shkun teritorit shqiptarë. Pas Në vitin 1945, u kriju prap një mini perandorit, dhe kjo është ju e Slavia, prap u vullos shkori e teritorit. Kërë po ata fjalën, kërë thash ma shtrim? Besoj, se procesi global vitin 1945, nga erdhen forcat, dikon tjetëre ka fjalën, procesi global vitin 1945, ka qenë komunizmi, proletariati, integrimi, dhe ndoshtë edhe u dhe dhejtësit të atëshëm Shqipërisë dhe të Kosovës, rezikë që janë mashtruar si ka gjasa atash këta të tanishmit të mashtruar me integrimin. Se procesi është ka fundin, 19 <laughs> në mëdhë vjeti kemi. Nuk jemi në vitin 91 për të përdo një retorik të shpresave të mëdhaja. Realiteti faktik fletë kështu. Të gjitha ta komunistë të këqi, partizanë të këqi, të Kosovës drejtusë, kryu një hartë të teritorit, vendosën kufit. Por realiteti i ri i dhimshëm, me legjitimim demokratik është se Kosova ka të rezikum 27% teritorit. Dhe unë jam i gatshëm të polemizoj me gjitha ta të cilët në vendosin akur në bikogë dhe thujna e teritor do të këthejt jo. Dhe dy, me gjitha ta të cilët përdojnë nocionin, nocionin se procesi i pavarësis është procesi i pakëthyshëm. Nuk është e vërtet. është i këthyshëm edhe atjetë që keme te. Viti 1971, Republika e Tajvanit ka qenë uh, antare organizatës kombeve të bashkuar dhe me propozimin e një shteti, të tregojt, Republikës Populore Socialiste Shqipëris, <gjubi> përja shtohet Tajvani dhe vendosjet Kina. <gjubi> në përmbyllje të këti procesi, qarta duket se Macedonia asë që kanë dërmend të bëj kompromiset e duara drejtë rrugës e integrimit në NATO dhe në Union Evropian. Se le Po ju këthujem, edhe një fjallin në dhëtë gjullonit e për, po. po ju këthujem kompromisit tri, zotë i Milo, të viteve në andhe janë plësisht dhe akord. Të gjithë shqiptarët e vendosën kompromis në Shqeku i 3. Shqipëria e integruar në NATO, në një Evropian, Kosova e panvarun, shqiptarët tjerë të gjithë e integruar, po së pëndodhë këj proces. Mos, dhe në moment... Proces. Do ndodhë... Një qënë vjetë? Po, në histori... Is, në histori, vitet nuk kanë shumë kuptim. Kanë, si jo, kanë. Se të tjerët veprojnë, të, të tjerët veprojnë. Jemi... Jo. Si ka qenë manastiri 71% dhe sot është 5%. A integrimi Shqipërisë në NATO, a nuk është një arritje? Vepruar kanë përdor të gjithë strategjinë e tyre kundë. Si që përdorim sot me Shqiptarët shkup, Me mdu, me gjitha me tonë. Me mdu të lutem, integrimi jo? Shqipëris në NATO, a nuk është një arritje drejt integrimit... <të> është dhe është vetëm një. Më falë, rruga që po shkojmë drejt <të> bashkimit evropian, Europian, por në nëshkruam marveshën e stabilizim asusimit dhe do bëjmë kërkesën për antarësit për vëndë kandidatë. Kalem Kosovë, kalem Kosovë, Kosovë, Macedonitë. Po me radhë do vinë, se nuk mund të vinë të gjitha, sepse nivelli zhvillimit dhe vetë historia, erdi e tilë, që Kosova nuk mund të este paralel me Shqiprin në proceset integruse. Por Kosova tashmë për specifikën që ka, edhe ajo do të futet në proceset integruse. Do të milëk, Kosova ka humë 27% teritorit, dhe Se... dini sa është 27% teritorit ma qëndëmis, sa 2 tretat e Kosovës. Unë mendoj që... <laughs> un mendoj, un <laughs> nuk pajtojmë. Që Kosova nuk e ka humbur, ka tentativa, Absolute ka tentativa një, që ta humbas. Po të shi flasim me gjende e faktit kryer ku jemi. Si, par në qovë se... Kompromisi që pranon rezolutën 12.44? Pa ajo është... ajo rezolutë një integritetin territorial sërbisë, pa ajo është bërgjën në nëndet e nëndën. Këndërshimi më i malë që i bëhet bashkimit këmëtar, tradicionalistë është nuk është i mundur. Pra, në vend se piknisat jetë vullneti jonë subjektiv, piknisje bëhet konstatimi rëthonës objektive. Kjo është një mënyrë për të blokuar punë. As një qështje madhore nuk ka qene mundur në fillim. Ma dje, njëse është e mundur prej fillimit, kur realizota e bëtë e parënsishme. Ne duhet të fillojmë për vullnetit subjektiv, ta themi qartë, e duham bashkimin komtar, dhe kjo mandej është një struktur politike që strukturon mëtej. Dhe mandej gjitha veprimet tonë, që në strategjit, përshkak se janë të... Përshkak se, të, përshkak penalia, se stabilitetin tha, Balkan, unë stabilitetin unë Balkan, garrier, Balkan mbat në batë në kurist të shqiptarve, dhe Qarqit e ndryshme ndërkomtare, posa qërësht, Beogradi dhe Athina duan të vazhdojnë të mbajnë këtë stabilitet, i cilësht në kurrës tonin, sepse ne jemi të nënë përfajsuar, jashtë Shqipëris ku do, dhe ne jemi të diskriminuar. Në mënyrë që të vazhdoj kjo stabilitet, ata kështu mënojë. Por, unë nuk mendoj që shqiptarët mund të bashkohen në bashkimin evropian. Mendoj që bashkimin evropian nuk i dopson kufit për shtetet, por i forson kufit për shtetet. Kufiri i Francës, vështë një moment, kufiri i Francës, kur nuk ka qenë me i furt për Gjermaninë se sa Kufiri është i dobet për Gjermanët dhe Francesët, për individet, për qytetarët, po për shtetet ati forcot kufiri. Nëse Shqipria dhe Kosova hynë të ndara në bashkimin Evropian, kufiri Shqipri Kosovë forcohet, nuk dobsohet. Forcohet, dëpsohet që unë të vi i kolaj, mirë po forcohet për shtetit. Jo, Albin, jo, Albin, uh, thelbi i integrimit është hapja e kufive. Por jo The, për uh, Jo pretendimet shtetrore. Jo, Jo për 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 bashket, e për bashket, ekonomit, një minut, për bashket, një minut, për një për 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 individet, për për individet, për, për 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 Flasim dhe për shoqëri, nuk flasim vetëm për individ, dhe gjërsa është për shoqëri, në momentin që ne do t'jemi pas 3, 4, 5 apo 10 vjetës, ne do t'jemi antarë të bashkimit evropian dhe nuk janë shumë 5 dhe 10 vjetë, në që në atë moment që do jemi, Unë, qytetari... për 5 aty së mbarojnë kurra. Jo, no mbarojnë, ka një kohë, po, më falë. Po vojnë e apjale në shumë. Qytetari i tiranës, Albin, qytetari i tiranës duke u bërë qytetar evropian dhe qytetari i Prishtinës duke u bërë qytetar evropian, do kënë edhe i Tetovës, jo, po, edhe i Shkubit, si atere, a i do të ketë drejt <laughs> të shkoj, të punoj dhe të jetoj kudo që a ka dëshirë, kudo do a ka mundësi, se shtregë dhe si duke qenë treg, në përputhje dhe me aftësit dhe kapacitetit që do ketë, do vejtë të jetoj dhe të punoj kudo. Dhe po kështu, do të ndodhë me të gjithë shoqërit ose segmentet e shoqërit shqiptare në barë Balkani. Pra ndaj, nuk duhet që neve të vazhdojmë të qëndrojmë besnik në kuptimin në thonjza, të një ideje që tashmë, tashmë mund të ketë qënë realiste, e vërtet, e sakt, e dobishme. Por sot kemi proceset integruse të cilat do nga bashkojnë. Nuk do nga bashkojnë më... Më lera të të maroj dhe mere fjallën dhe më këndushto. Nuk nga bashkojnë më armët në Balkan këtë duhet a kemi shumë të qartë. Duhet ta mbyllim përfundimisht kapitull. Ormët në ndojnë, ne jemi të qërmatosur për <gjë> të realitet. Në falë, në falë. Asë për kërëngë, në po diskutojnë për arme. Në në bashkojnë proceset integruse. Kjo është zgjidhja, në qofë se duham pastaj të bëjmë retorik, ajde të bëjmë proceset integruse evropiane të bashkojnë zodi, shqiptarët zodi, zodi, në Balkan. Ton, kjo nuk është koncepti, dhe më tonë. Integrimi evropian, integrimi evropian, kjo është zëvëndësim artificial i rejshëm për bashkimin komtarë. Po jo, për burë se Evropa në bëj, është një realitet. Në bëje, në bëje, në bëje. Pse unë gutën dy Gjermani që para se të hy Gjermania lindore në bëje që të bashkojnë, sepse e kanë ditu shka të ndodhë. Qështë jashtë që, neve shqiptarët jemi më të qarmatosurit në Balkan dhe më të paftit u shtarakish sepse kemi ushtritit dopto sepse kemi fare. Greqia me rarmatim prej Rusisë, Serbia armatoset. Dhe me thonë, neve armët në ndajnë me fqenjë, ne si kemi ata i kanë. Por që është kryesore që si me ndojë unë së është është, se në bashkimin Evropian, bashkimin Evropian është konglomerat i shteteve kombe, duhet të konsolidohme njëherë si shtetë kom, na duhet një shtetë i rishë qiptarë për kombe në qiptarë, dhe jo të kryojmë iluzioni se bashkimi Evropian në bashkona tjetë. Me... Po, në dhjetë vitit të arshme, nuk kemi gjasat integromi, Le të bashkohë me okay. ndërmjet vete. Jo, 10 10 vitë arshme, jo. Okay. Edhe besonit që pas... Jo, besonit që pas 10 viteve, bashkimi evropian vetë nuk e din se ku do të ndodhen, e ne tash bazohemi në bashkimin evropian që a i vetë nuk e din ku do tjetë pasodhë. Bashkimi evropian, bashkimi evropian, në përshë në një formullë që e cënë pas strategi, e di se ku do shkoj. Undali integrimi, me dështimin e kushtetutës, edhe traktatit Lisbonës, undali integrimi. Integrimi ka një... Popuj të Evropës fanë nuk duan të integrohemi më tutje. Zotë Plasari? Po përës ka diçka lidhën me që që... se 95% për qitë e shqiptarëve e shikojnë të artë me në tyre në bashkimin evropian. Ndërkodë do doja që ju të qonit në numër e telefonit që keni po të apishuar në po pëllonin të nëse kemi të bëjt të referendume, nga temi Shqipëri e Madhë apo e Zotë i Plasari? Zotë i Plasari? Unë do doja të shtoja diçka për që që u akëtu që del përmendimin tim për tej politikës dhe politikanëve këtu është qështja të projektet e mëdha që kanë popujt. Po. Sa më të mëdhenjë të jenë, ose sa më të mëdhenjë të mendojnë që janë, duhet të kenë projekte të mëdha. Këto projekte, kur themi projekte të mëdha, nuk është qështja i mundshme i pamundshëm. Po. Nga një projekte të mëdha janë pikërisht ato të pamundshmet, se për të mundshmet nuk ka nevoj të keshë në një projekt <laughs> shumë të mëdha i të vjen vetë. Dhe ndoshta, themi të nga pikpamja historike, historianët, nuk e kanë shumë të letë ta kuptojnë të, kështë që dhe unë do desha të mos jem gjysë ose mos qerek historian të anë nuk po flasë po? nga pikpamja historike, por me gjitha vetë historia të regonë këtë që popujt kanë projekte të më dha në vetë vetë dhe këto projekte janë të njohura dhe dijen dhe shpallën. Dhe këtu nuk është puna... Pra të ndërroshtë tonë ju nuk është e më katë, politika, ose të keshë projekte. Apo po? absolutisht, sa më i matë tjetë projekti, të një popull me vitalitet ose një komë me vitalitet që ditë këtë në latinisht e qojnë vix creatrix, si të është ëndra vizioni kryus që... Kemi qenë deficitarën e me projekte të zëti të Unë mendoj që historikisht shumë, shumë, shumë vështirë të... të, të Ndo shta rilindja kontare, të themi, ka qenë modeli projekte... Imperiore ka shi fqinjëve të anëma. Êshtë qështje që duhet shpjeguar me rëthanët historike, po rilindja komtare është pa dushim e meriton të themi emrin e lavdishëm që ka, është një emrë që shtil qenë. Sot, sot kemi super, sot në një projekt. është super, është super projekti. Në rethanat pjera, pjera të tjera historike. Sot quen integrimi në, në djen... integrimin NATO, integrimin në Europë, pa dushim janë, po unë kisha fjallën për atë që është projekti i brëndshëm. Jo, jo më kote thash, viks intri ma e ëndre e brëndshme kryuse që ku do shkoj, që, që ne do gane, kemi pak të farë, apë po të shterur. Le që duhet ta ketë të projekt, po asë duhet ketë frikë që ta, ta, ta shprej, ta, ta thot me fjallë. Zëtë i shëj? Unë duhet të sërëj pak atë e koncept që parashtrova para pak minudash në të emision, në lidhe me mëkatet e politikës shqiptare. Normalisht, në që ne gjykojmë statusin... E politikës zhëllim... në barë shqiptare, përthu, e vetëm shqiptare. Historik, Historikisht, përflasëm, në barë shqiptare. Në që se reshojmë, ku jemi sot me Shqiptarët? Pa dalim teritorial. Qovë Kosovë, qovë Magjidani, qovë Shqipëri. Uh, qëfar stadi zhvillimi ekonomik kemi? Qëfar reputacioni kemi kryuar në komunitetin balkanik dhe atë e Europian? Qëfar standarde, qëfar nivellesh, qëfar, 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 qëfar? Dëmë thëmë, ku jemi ne si produkt i punës tonë, i jetës tonë në këtë bashkësi, i luftës tonë, i rezistencës tonë psikologjike, por dhe i dretimit tonë politiki, i politikanëve dhe i leadershipit që ne kemi prodhuar. Zagurisht, politikanë më të mirë shqiptarë janë zjerë nga politike e Shqipërisë, por asyë sepse në Shqipëri, flasë tani për Shqipërinë geografike, jo Shqipërinë e madha po etnike, politikanët e tjerë, apo ata të cilët mund të ishin politikanë, nuk janë lënë tjenë politikanë. Pra, këtu kam atë replikën që i thashë për parë dhe profesorit, që në kone zogut për Një dim, jo, planet e pashicit, dim shumë gjëra që gjithë politika shqiptare moderne, po flasin basë 12 ës pse jo deri sot, ka qenë e kushtëzuar nga Kosova, e kushtëzuar nga qfar produkti politik, dhe që se ta të gjenë Kosovë se ka akoma njerës që kanë iluzion të ta kenë bindik këtë, qfar produkti politik ky person do të prodhoj politikisht, ky person kryon shanse që ky lanqohet politikisht. Nuk ka shansë mos kalosh në këtë loj filtri. Pra, në loj kuptimi, parën në atë panikun, la atë sindromën e një loj paranoje që kanë qënë e paranojës konspirative, normalisht ka patur në mënyrë permanente, reale, një konspiracion të vazhdushëm në Shqipëri. Konspiracioni konsistante në rekrutim, në komandim, në kushtëzim të politikanëve të shkallës parë që bënin, se thua, zgjedit kërësore strategike në këtë vëndë. Dhe unë me ndoj që kjo është një nga shpegimet, të që nuk ka kodë, do shë e që unë të ndaloj, pa. edhe historikisht me zotin mirë në që fërë ka replik, uh, hapë pasapi ka ndodhur kjo gjë dhe kjo gjë po manifesto, uh, kjo gjë është, se thua, uh, kjo realitet kërë i është mishërimi i kësaj, i këti mëkatit madhë. Mëkatit dyti madhë është uh, Ne kemi një e, munges të vullnetit të afishuar, atë që tha Albini, të vullnetit të afishuar komtar. Të më thë normalisht, ne rilindjen, edhe rilindjen, kure e përmëndim qoftë edhe në debate politikës përmënd një si herë, po dhe qoftë e përmënd, gjithon me i kompleksin prioriteti, oh. apo me kompleksin e reduktimit të vlerave të idale me shpirtrore të vëndi. Ky vënd nuk ka akoma një panteonë, nuk ka akoma një monument real të dalit vetë shpirëtëror. Ku do të shkoj? Si do të shkoj? I sinqert. pastaj, tjetëri gjë, është ajo që far mund të bëjmë në, cila është struktura jonë politike, për, uh, ose mundësit tonë, kapacitetet tonë, Njështë të gatë orë të bështë të diskutim mas njerë nuk e përta marë përgjigje. Jejo. Se nuk ka një përgjigje. Ka, ka, përgjigje ka. <laughs> normalisht, normalisht, në Kosovë është bërë një ndrimë shumë një hopë shumë malë, edhe në Macedoni, u me zhëtë thatë tha që një shta shta që tham, që e vite 92-93. Shëtë me të në dushim cilësor shumë. Dushim cilësor shkë që, më, uh, se thuash, u, uh, me rezik koke dhe jetë, bile duke unë jetën vazhimisht, se thua qështë e Kosovës, rive, dhe vetë Kosova rivendosi rivendosin në qendën qe, e sëmundjes së të gjithë shqiptarëve shqiptarin e haruar. së shqiptarëve ne kishim internacionalizmin për, dhe për, mpal, për në kishim të çuar në zhvillim dhe ne kishim internacionalizmin pak apo patriotizmin por nëse uçulët tan më të rëndësishëm se nacionalizmi nuk do të nuk provokuar betejat në Kosovë a do kishë ndëryrë në ato, ndërkomtarët në do momente ishën nga qëmë të qëtësonë në uqëkën, mbaj më në deklaratën e gelbartit dhe cili e qëjëti terroriste u qëkën, gjithë përëndimi i kundër, gjithë përëndimi i uli ta, politikanët, ta, ta, po mos që ndodhër e, e do kishtë ndodhër... A është e pjesë e, e pjese lojës, tani po s'kalojnë nga... A është e gjitha pjesë e lojës... Ja, që kam një minutë, vedhëm një minutë, kam një dhe i këthejmë pas, po, i ka një student që do të dërë. Po, kisha një pytje për Zotin Paskal Mila, si politikan që ës në lidhe ash dakord, ash pro Shqipërisë etnike dhe a mendoni që mund të arrihet një bashkim gjeopolitik në të ardhmen. Çfarë kuptoni ju me me Shqipëri etnike ju personalisht? Personalisht do të jap edhe unë opinionin tim. Çfarë është për ju Shqipëri etnike? Vetëm Në e madhe në bazë të të gjithë territoreve ku banohen nga shqiptar, një Shqipëri që nuk mund sipas mendimit tim nuk mund të jetë etnike për momentin sepse ne shohim dhe përgëzoj arritjet e Kosovës si një shtet i pavarur, por ne arrim akoma të shojnë që projekti i megalidesë e nga qëtanjës egziston akoma, sepse uh, shteti grek kërkon akoma të roje në vendeton e marjotit gjithashtu qfa, dhe në mitrovicë. Qëpar kuptom ti tani që i quan Shqiprin etnike? Qëpar quan bashkimin e kujtë? Ku Cilave teritore? Të gjithë në Kosovë, Macedoni, Malzi, edhe në Shqipëri. Bashkimi një Shqipri e të male. <laughs> që nuk mund betet mit në aspektin tonë në kohë të sotshme, nuk mund të quhet mit. A jeni pro dhe a mendoni që mund të arrihet një bashkim po, gjeopolitik? Po. Në të ardhmen. Jo ja më pas, po. Po, zoti Milo. Atëre faleminderit shumë për pyetjen. Më bëhet qefi që pyetja vjen nga një djalë i ri, student. Ka qenë student i historisë. Shumë mirë akoma. Hmm. Unë jam dhe duhet të jap përgjigje si historian radhpar, dhe pasaj du t'ja përdi dhe si politikanë. Dhe nësa më përmlerë. Po, në, po, po, pa tjetër. Si historian i njohë se teritorit të banuara nga shqiptarët historikisht janë ato për cilat po flasim. Dhe janë ato që përfshien në atë konceptin që qëhet Shqipëri etnike. Por, në qofë se të më kërkon përgjën sot si politikanë, po ju them që bashkimi i teritoreve shqiptare, apo i Shqiptarve në Balkan, ku do që janë, që jetojnë, nuk do të bëhet me konceptin e vjetër etnik-nacionalist të krijimi të shtetit kom, sepse tani nuk është koa e krijimi të shteteve kombe. Kjo ko ka përfunduar, i takon shekullit të 19-të mëdhjet, dhe ne nuk këthemi do të prapë në shkullit të 19-të mëdhjet. Sot ka format të tjera, të reja, moderne, ku shqiptarët do të bashkojnë dhe i vetëmi proces është procesi i integrimit evropian të shqiptarëve të gjithë së bashku në familjen evropian. Së kategori moderne, kombi është kategori moderne se... e historike. Kjo është koncepti... Shpërbërja Jugoslavis përbërteton zishka tjetër. Të gjithë popit e ishë Jugoslavis janë darë territorialisht. Këtu vetëm ka dhe shka që ka mjegull. Macedonia vazhdojnë të luj rolin e shtetit multietnik, në fakt, Macedonia është një shtetit etnik shumë i fuqishin i Macedonasve, ku shqiptarët marin pjesë me budjetin për kulturën e tyre 1%, arsimin 2%, përfaqësimin institucionet 3%. Përfundimisht, du të ikim një realiteti të ri, rilindja apo dalja e Kosovës që përbëhet spektakli i madhë, është kompromisi i dy t'i radhës që bëjnë shqiptarët pas 1912-ës. Si u t'kur Shqipria, t'kuret Kosova, se Kosova ka qenë element konstituiv në federat si përfaqësu se kombit shqiptar, jo ati teritori. Pavar... Për, për, për çka? Do shohim tash në fund procesit, kemi problem. Dhe <gjali> <gjali> kjo pavarësi e <gjali> Kosovës, po të analizojmë teritorialisht po, ata shqiptarë që për cilët ishi për me një shtetë, ndoshta nuk e brinë as 50% të ati teritorit lo, ku jetën shqiptarët. Nëse ishin me një shtetë me Kosovën, e drejta gjuhës, universitetit të gjitha, ishin të drejta që i kishin edhe shqiptarët e Macedonisë, edhe të Preshevës, edhe të malit zi. Ky proces, do me thanë, këta shqiptarë i sjenë pozit prap të palakmushme dhe ne frigohemi se. Në momentin kur qeveria e Macedonisë bën beteja që i ndjajnë me jetës, jo shekullit kaluar, për identitet dhe për shtetet etnik, dhe nuk bën asfar kompromisi i drejt rrugës për NATO Besoj se është jo serioze që të flasim se uh, krimi shtetëve të nike ka përfundu. Bosnja është 15 vjetë në një marveshje të këtilë si që bëri Kosova dhe qeveria e Kosovës tani me uleksin dhe unë un miku, dhe asë një pike teritorit nuk ka lëviz. Gjithë janë të ndarë teritorialisht dhe bugjeti i shtetit Bosnjës është 200 dolarë. Nështë ta bugjeti i atyre që kontrollojnë teritorit qeverisë Republika Sërpsës, dhe federatës është bugjet normal. Faktet flasin, tash, se kur mbulaksohet procesi, do të dalim shumë keq. Sa i përket projektit, unë mendoj se projektin nga ka dhënë vetë zotë është ideja shqiptaria. As kush nuk do të rezikonte, as në Kosovë, as këtu, as në Macedri, po të mos tishtë ky mega projekt shqiptaria. Shka du të bëjmë në etash? Ja. Ta eliminojmë këtë projekt dhe themi se ne shqiptarët se dhja i thoni këtu më halë, Më halë për më halë e do integrohemi në NATO në një vërëvën. Jo, jo, ja. <laughs> jo. <Jësikon, laughs> me kulturë, <laughs> me kulturë, me, kultur, me gju, që identifikohemi. <laughs> me, me, <laughs> <du. laughs> <laughs> me ndu, të ti ke qënë, jo, jo, një minutë sa të të një prizje, po, me ndu, po, <laughs> me ndu, ti ke qënë në qeveri, ti ke qënë në qeveri, <laughs> kur ka ndodhur në gjarjet e pranverës të vidit 2001. 2001 dhe ti ke qënë dhe aktori marveshës së okri. E ke firmosur ti apo Arbri? Arbri. Arbri, dhe, Arbri ka firmosur. Ti e unë e ka konstruar. Nese, pa tjetër. <laughs> <laughs> ti ke qënë një nga ke qënë dhe no, të shi i e kërëtari. Problemi dhe në që një shkëtu që ne duhet shikojmë edhe progresin që kanë bërë shqiptarët e Macedonisë Nga viti 1997, kur unë kam ardhur, një minut, kur unë kam ardhur Macedoni, për ertë parë si Ministrë i Ashmë kam bërë vizit, dhe ku u kemi ngridhur, palës qeverisë Macedonës e në të ko, mjaftë probleme të cilat shumë vonu ka përdzujen. Për shumë, atëre ne diskutonim të njët apo nuk njëvet universitetit e tovës, dhe ju, ju kujtojët mirë, ishte ilegal, nuk një zyrtarisht, të shkësho për jo. Ta të lutem, sa universitetet ka ta kanë shqiptarët në... Po sa kanë Shqipri njërë, se një kanë kodë e Shqipri njërë. Po falë, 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 Kemi universitetet e tovë, kemi universitetet në këtë Sa kanë njëra, o zëtëri, se... Kemi universitetet private. Sa kanë dhe sa divizionë e kishe ti që bëja do kërkesë. Sa përdore Min gjua Shqipe, po Palli, sa përdore të flamur Shqiptarë. Sa kanë sa kryzorë dhe sa divizionë e ti Që bëje këto kërkesa politike? Zoti Zhej, në pasi kërkesit politike së pos pa dhe forë, Zoti Zhej, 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 Paulo po mirë, mirë, ne po diskutojmë shkotë照, të ashtë. Kërë që të kërcenoj te... dhe të imponoj në në veshë. Po nuk imponojmë i do. Më falë, po atere përse po diskutojmë. Ne po kërëm, po s'ka pra vizion për shtetë. Po nuk është tjeshtë që s'ka vizion. A e thonë, fa një shumë të bukur, tha më s'ka për më halë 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 Po se s'kemi forës pra... Po të da bëjmë përdi në Zotit Milo, si duhet të shkojmë? si duhet të shkojmë, po të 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 veti integrim veti integrim po si veti integrim do më thon si. veti integrim shpjegoj veti integrim nuk thot zoti integrim për ta thot zoti normalisht plasari më fik gatë ja me sa më shpejt lumen se do të fus kode po një ditë vogël edhe edhe pyetje po i den më thuaj më mirë ajo e para ne po flasim për Shqipërinë e madhe mit apo realitet un them që Shqipëria e madhe është një psikozë injektuar nga fuqitë mëdha dhe nga fuqitë që janë rajon për të shpërqendruar vëmendjen e shqiptarëve nga problemet kryesore që ata kanë që janë që janë zhvillimi ekonomik, zhvillimi institucione, arsimimi i resurseve humane. Po të shofim uh, ato, se, sepse realiteti kryesor është hapsirat teritoriale ku shqiptarët sot jetojnë. Qo se të flasim për shqiptarët një, mos arroni që keni edhe në Stambol, rrët një milion shqiptarët një që jetojnë. Do të jemi shumë kujdesim. Ate e që ato kufi që ju kene dhe në hartë... Dhe, dhe zotit tha që ka shpëtuar për qime, se ka qenë duke emigruar për A, Stambol. Ato, ato ku fi sot janë Arsh? rëzuar logikisht edhe praktikisht, sepse Shqiptarët dhe Kosovarët dhe Macedonsit sot kanë të drejten të komunikojnë me to dhe integrimin e Europë, ajo që ne pretendojmë sot, duhet vinë në përmjet të shkëmbimeve materiale, në përmjet të shkëmbimeve të ideve dhe në përmjet të shkëmbimeve të eksperiencave. A që alerdik një të shp... temit që këtu nuk vëndë të të këtë po në e Ajo që fërndot ës sepse Shqipria nga vetë pozicioni geopolitik është balkoni ku lindja dhe përendimi shikojnë njëra tjetër në dhe shfaqin ambicit për të pushtuar njëra tjetër. Në bas, në një analisë që Kim Mehmeti ka bërë mbi mardhenjit e Shqipëris me... Ta një a bëshërë më zodin thaci. Me, me... Jo, nuk është... Pu, në, a, ka analisë, vazhdo, me shaka një tanë ka thënë që është gjithmonë një raport armitsi-mitsi. Edhe aty thote, ajo pyti që ka mund edhe për zëtrin që për pak po pa. kalojnë në shërë kuptimin pa. e mirë të fjallës. Për qërën e ke pytin? e kam pytin për pjesën që janë përfajcus të tiranës. Në bas videve, në bas rënjë sistemit komunist, trevat shqiptari që ishin lënë një shkufive të zyrtar, i këthyën syt nga tirana. Kush ka qenë roli i tiranës zyrtare për të mbrojtur shqiptari? Po të nisi me këtë zodi Milo, ka katër volume me kujtime, kështë që më mirë spotet spot publicitare dhe rikëthejmë për së dhe të apërë. Spotet publicitare dhe rikëthejmë. Jemi në këtërë sërish në këtë transmitim të titulluar Shqipëria e madhe, përse kemi frikë prej saj, sa është mi dhe realitet, kush dalimi midis disë Shqipëris madhe, Shqipëris etnike, jemi futur një diskutimi cili nga pjesa historike dhe në pas nga, nga diskutimin parim ka hyrë në një diskutim shumë konkret, që lidhet me të ardhme në teritorëve Shqiptare. në vërtet, kjo këtë ishte pjesë e këti e këti diskutimi, do, do ishte diskutimi kësaj pjese që vjen tashmë. Ju lutëm, do t'jo japë me njerë fjallin më pas, po duha të rikëthejmë dhe njerë në diskutimin. Ju bërë një pyetje, Zoti Zhej, që ju thash, që projekt duhet kemi ne? Se Zoti Milo tha ne kemi projektin e bashkimit, integrimit të gjitha teritoreve shqiptare në dhe që quet bashkimi e Europian. Që një farë mënyre, i zbe ku Që projekt duhet kemi Ate, ne? Uh, në atë parë njerë... Si pasë, njërë... shvetëm sa më përmlethës. Po, dhe u vëdhe përmlethës flasë, fërëzivë, ti përdetën të tretë shpesh. Uh, normalisht, uh, normalisht, mendoj që ne jemi në një klim integrimi europian, por edhe integrimi ka ndaluar. E tha Bukur Albini së për përseris, të dhe nërë dhe këptimi ka vënde, ka shtetet cilat kanë bërë referendumet cilat procesin e intensifikimit integrimit e kanë stopuar. Kjo është një realitet. Por, por kërë nuk të thot që një shqiptarët si mi kundër integrimit. Dhe politika shqiptarët me dhe drejt është pro integrimit në Europë, pro strukturave euroatlantike, do në të gjitha këto jatë, janë të në nënkuptuara. Problemi është që është një sësi kur tëftojnë në një një dark, dhe ti duhet përsa këtos qëfar kostumit do veshësh dhe qëfar do thuash. Që ne jemi dhe që të hymë në të të rrjes në madhe, në të komplet në madhe Europian, se ne jemi Europë de facto, të s'ka njëri, nuk është dilemë pra s'kënë, besoj. Problemi është si do paracitim jote. Do paracitim e si qëta, zotit që më halë për më halë, të më thënë, mahala, mahala e Maqedonisë, mahala e Kosovës, mahala e Shqipërisë, apo e në, ne okay, kemi, ja pa i se do vi gaduarishke për një e pyrgjës. apo ne kemi një vizion, atë që tha dhe zotë i plesaj, pra kemi një vizion komtarë, i cili elaborohet jo nga mëndit të nëzeta nacionaliste apo retorike, po nga mëndje uh, shkenstarës, po a ma që patriotë dhe që nuk janë në kandin eshit blereve. Se kemi dhe një rast si kjo rrmane. foto që më dërgoj zotje Artan Lame tani duke parë emisionin jo, e vidit një vizitin, ajo, në qivë në tiranë. Ajo, ajo është i mirë që të qagullojë sa më pak si foto, se nuk nga përna siloj pune, ajo është një foto që nuk nga përna punë, po? zotje Lame nuk e di se me ndonë. Uh, normalisht, ne jemi në një bëshlëk, në një vakum shumë të madhë të një vizioni komtarë. Unë kam rast këtu që ti bëj një kompliment një kundështaj politikë që unë e konceptoj, që është Zodit Berisha, i vetë një moment geopolitikë dhe geostrategikë është rruga durës kukës, Morin, Do. që normalisht është një akt infrastrukturor, në cili panvarsish kostove, abuzime që janë bërë, se janë bërë, kjo është një dilemë që zipë për kërëria, por në që se e shofim, shofim në këndin analistit, kjo në pikpamin gjopolitike është një realitet është një realitet infrastrukturor faktik që ndan izolimi geografik të Shqipërizet Kosovës. Dhe kjo është një gjemë e kurushme. Ta kjo rrugë është një vepër e cila ka vizion. Ka e izolimi politik, ka mbetur e geografik, po thonë e të. Po, a i po thyhet me këtë rrugë, kjo thyhet këtë izolim. Tani, uh, unë në munges të një vizioni të, të më dohëse, në, në situatën i vizionit të munguar, apo të guzimit për të vizionuar një realitet ndër integruës dhe, dhe shqiptarë. Pa që do të thotë, ne kur nuk kemi bërë një pyët një referendum për të pyët i shqiptarët, ore duan, e apo shumë, në që se ti të të shtroje, si që shtronë, me antë sondajëve, këtë pyët i kjo të jetë një qështë e referendare. Po kjo delë 100% që të ajo, të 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 Sepse shqiptarët dhe sidomos mos u dhejësit shqiptarë, pa politika shqiptarë dhe të mësojnë sot e tuti, kur marit inisiativat të jurnësie komptare, pa varsisht që shdijet nga sondajës e se si darin referendumet, du të dhejtojnë në Dhe normalisht, ne nuk kemi pra një dokument që vërteton oresirës vullneti këtyre shqiptarëve, duan apo nuk duan që të integrohen për nga vetës tyre. Pra, se thosh, kanë vullnet politikë që të bashkohen me Kosovë, këtë që bënë pyetit në emisionin tënë. Të të. Ti e bënë me guzimin që ka një gazetarë, dhe një gazetar është që zveshur nga zonën kompleksi, por një politikan që ofse e thotë këtë dhe impostohet bërë nacionaliste, vë në rezik karierën e ti, zotë i dhe normalisht, në që ofse unë hodha fola për mëka dhe politikës, dhe jam këtu një linjë me Albinin, hera herës të kritikët e tja tashpra, unë them, pa një kritikë të rëndë dhe të zymë dhe të ashpër da? ndaj politikës tonë, e cila mund tjetë ndosha dhe egzageruar, nuk ka rëndësi ne nuk kryojmë do të shtratin e opinionit publik që politika shqiptare të kuptojë që fiton më shumë konsensus dhe më shumë vota në qofë se një aspiratë komptare reale dhe ka një vizion komptare. Po. Në qofë problemet geopolitike, problemet komptare i vëd diku nga fundi i programit politik të vetë, atë nuk ka shanse të marri vota. Kjo gjë, këte gjë e vendosin opinion maker, pa ne, po që kryojmë opinion publik, në qëse dhe ne nuk e kryojmë të opinion publik, atër e vakumi bët edhe më i mafë. Ma atër unë përvazhdoj, po në të presë po momenti përvazhdoj prapë, që unë nuk e kam përvazhdoj. Po në të vazhdoj pas, po zonja Unë me që që shqiptare, pas në thënëntës, pas luftës Kosovës dhe qëlimit Kosovës, ka pasur arritje spektakulare në Balkan. Këto duhet t'i themi, t'i bëj prezent, sepse para në 95 dhe pesën ne qimë vështirë të shkonim të menim pjesë një konferencë në Prishtin, apo më më kujtojtë në 93 dhe që më kam takuar për e këtë parë sachin, jam vonuar për të kaluar në kufi me orë të tëra, sepse kontrollojë gjdo kumtes, gjdo fletë që kishim e vete. Ashtë me aftushëm të kënaqemi nga fakti që të shkallëm. Jo, dojti, e para njërë dhe t'i t'i bëjmë prezent që qështja shqiptare ka evoluar, ka evoluar dhe ka evoluar shumë në basë në vjetës. Kosova është lirua, u kryua pavashtje e Kosovës, gjë që nuk mund të flistim para në mdjetës dhe para të mdjetës. Shqiptarët e Macedonisë kanë e bëndua. nuk e bëmë një, uh, një, një, një. Një, bëm një shqiptarët atë, ne ne e bëm, ne e dhuruam. Ja, ja, ja. Tani ne luftuam un, dhe pavashtje e Kosovës ka qënë një dhurat gjë ja, ja. po themi, ose ka qënë një konstruksion gjë politike. Po fatë mirësish, fat Ne luftuam, qështë, u vram, një. u gjakosëm, por nuk Sot e bëmë do të ne. Zotë so i gjej, fatë mirësi është fitori a jonë, është fitori që ne e kapitalizojë. Sepse në qovë se nuk u kryua, shtetjet ja. një këshqiptarë në 90 nëndjetën, ishte përsëri faj gjopolitikës dhe jojoni sepse në shqiptarë kërkojmë të bënim një shtetë në kufit tona etnike. Që se o soptua Shqipria, o soptua po nga geopolitika. Ja, po të, të, të themun, grej, po të themun, uh, drejtu si i konferences ambasadorve, pasi u mor vendimi për kufit e Shqipris, kufit verjore, misë të dy marës të tremditës, dhe, dhe kufit Jugor, gorë, ba një fjalim spektakular në parlamentin angles. Dhe thotë, më në fund, kufit e Shqipris u përsaktuan, dhe fatmisisht u përsaktuan në kone dur, Porre. sepse ne realizuan pache në Balkan, për ndryshe, Europa do të kishte e ju në luft. Për neve. Jo kam bedhëm një tjetë. Falë, me që ke mikrofonin, duhet të të bëjt një pyetit për do më përgjesh në konqize. Përse me ndonë ti se duhet më bashkuar të rojet shqiptare? Në ndimin personal është sepse është më mirë të ishë në bashkim një pranë si kompi bashkuar, se sa të ishë copa copa ose më halë më halë, sepse që ose ju më halë ku nuk kemi më vendet punë, në një më halë. Po, kushe i kështë mikrofonin, Përse duhet bashkohet të trojët e tingë? Unë në faktë jam i mëndimit të kundra bashkimit të trojët shqipar, pa vashqisht dëshirës, po? personale, për vetë faktin sepse është diçka që më faktikisht më duke të paralizushme. Po. E para sepse ribashkime ose krimi një Shqipëri etnike, jo Shqipëri të madhe, po? do kërkon të rekonfigurimin e kofive të Balkanit, një rikonfigurim i cili nuk mund të ndohë <tugjë> të më në pajtësore. Pa të kishim luft, mirë po kjo, Nuk është e pa nushme, pra ndaj, po, për mëndimin tim, po, nuk në realizohet. Po, e një da pëtje. Në fakt, në doja të bëja një ndërhyrje diçka lartë pëtjes të uaj nëse më lejani. Jo, më bëj njërë këtë për pëtjen dhe e për prapë më mbrapa. Të lutëm dhe njërë pëtje. Përse me ndoni që duhem bashkuar të rojët e të nike, nëse me ndoni kështu? Mendoj, mendoj o, që duhem bashkuar të rojë etnike, por... Përse? Cile është arsye që mendoni që duhet bashkuar? Duhet bashkuar, sepse të ke fundit historia ka të reguar që shumë gjëra që janë gjukuar nga vëndet si fakte historike, vendime të marra në një organizatë apo në një vendim tjetër, vendime politike historike të cilat rëndojnë në popuj, është e vërtez, shqiptarët kudoj që ndodhen, kanë ka shumë vite që e kërkojnë këtë shqipri etnikë, është një vendim politik i marra para shumë vitesh që ka pasoja akoma dhe sotë, pra dhe përse të mos më dërgjim për të regulluar? Po? Si, ja, ja, ju a thërëm, po. Si ka rruga, si do t'a realizojë. Jo, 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 dëshira, me që duhet a pësë bashkuar? Me që duhet bashkuar edhe pse për momentin është e paralizushme, sepse prishet stabilitetin Balkan. Atere, të bëj një pyët e gjeshtë fëtuarve, këtë nuk e dinë, se zotin, me zotin tha që e kam... Dhe momentin romantik i mungon, ma ju qautë të qësurë edhe qësurë është, injektuar dhe kërinia. Me sa duket nuk, si? Do, Ka qënësur të rinia. Jo, po yeah. është injektuar një lojtë qënësur në, në të gudzuarit, yeah. qoftë edhe yeah. në romanticizmë yeah. po, yeah. bon në po të shperër të bendime. Po, ku shë e ke me që po ma përkon? Ma tuaj opinionit tuaj, para se të e abzotit të faqit, po. Jo, më të të një të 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 unë si shqiptarë duhet jem bashkë me gjithë shqiptarë të emi tjerë që jetojnë Kosovë, Macedoni, Malzini, në Kosovë, në Macedoni, në Malzin, në Qamri, apo edhe tjerë, no. apo duhet shkoj vetëm unë bashkë me bashkomës si të emi që jetojnë brënda këti teritorit për sektuar një më qëndëm djetën aty dhe të pres të vinë tjerë në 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 një, në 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 të në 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 Po do bashkuar sepse disa njerëz që jetojnë në disa trojë që flasin një gjuhë, kanë të njëjtat zakone, kanë të njëjtën tradit, të njëjtën kulturë, nuk mund të jenë përveç se vetëm një. Atëre, me sa duket, pjesa më e madhe asaj që lidhet bashkimi i Shqipërisë me Kosovën nuk ka. tu gjithë problemi mbetet Maqedonia. A ti jo. bën një pyetje zotë thaçi, megjithëse e di që është e vështirë për një politikan. No, Përse duhet të ekzistojë një shtet si Maqedonia? Ku shqiptarët dhe maqedoncët për të thënë vërtetën nuk kanë ndërtuar kurrë një shtet të përbashkët. Maqedonia duhet të ekzistojë që të na përmbushë këta dëshira neve folklorik, bile edhe bashkësis në dërkomtare. Unë nuk një shtetë tjetër në Evropë, i cili ka konstelacion juridik multietnik. Të gjithë shtetët në Evropë janë shtetët etnike, përveç Macedonis. Dhe ngecja e Macedonis në dretime gjithë planshe, sin në aspektin integrimit NATO, në Unionë Evropian, si në aspektin ekonomik, sin në aspektin e mardhënjeve në dretnike, është e artificialiteti. Artificialiteti ngritës e shtetit multietnik, që nuk shkon dhe nuk zhvillohet për para. Dhe e dyta, Nuk duet... Një model më i sukseshëm se i Bosnës. Jo, nuk ka model. Model i Bosnës është model teritorial. Model i Zvisës është teritorial. Vetëm Macedonia është një eksperiment i fundit i krimit një shteti multietnik. Që besoj se do tjetë i pas sukseshëm po, dhe, dhe të gjitha... Cila? E... Teritorial o etnik është edhe Bosnë, Bosnë e Zekovina. Po Macedonia nuk është asë etnik, asë teritorial. Po është formulim politik. Ku ka? Nuk njohë në Evropë një shtetë këtilë. Përfundimisht, po? ne po më diçka, dhe njëzve të rive po plasojmë se kjo është një parapregatitje për luft, një... ne kemi problemet mërëndshme të identifikimit me idejnë, si kom. Ju e dini është një djali një gazetarit për Kosovë, dhe shumë fani të banalizoj një adhurusi madhi filma dhe pornografik. Djali ati, që hiqët si intelektual shumë i madhë, preferon mënyrë të hapur dhe shumë arogante, gegnishtën. Preferon mënyrë të hapur dhe shumë arogante, kosovarishtën mënyrë të hapur dhe shumë arogante identitetin kosovar. Unë nuk jam në mosh i ri, jam me përvoj dhe jam politikan, po vërtet u iritova kur në dëgjova pat keq, pat keq zot një, tha shqiptarët kosovar dhe macedonsit është shumë e ndi, Macedonësit për Shqiptarët, e Macedonësit shka e më shehem, ne këtu funksionan në 90% në Shqipëri formulimi Macedonësit. Pa mbatjen e kësa ideje, pa kultivimin e kësa ide dhe për pa përdorim Të, të gjitha potencialeve të shtetit shqiptar. I që një ushtrin, se jemi shumë alergjik. Kulturën, arsimin. Procesi i ja akulturimit shqiptarëve që ndodhë në Macedoni, të është i padukshëm nuk është interesant. Ju e keni parasysh shkup, keni rrima të fuqishme islamiste që nuk do të toleroheshin asë në shtetet e lindjes, të cilët ditë... Po të ishin kulturë do të i pranojshë, apo janë subkulturë edhe ata dhe degradojnë këputin dhe dezintegr... bëjnë dezintegrimin e indit kontar. Kjo është një problem pak më i butë se sa mundohen disa qeveritar apo eksponent ndryshëm në paracesi se egzistojnë njërës dhe politikanë të cilët janë folklorik, janë shumë ekstrem. Kjo problem, po së fillohet mendohet tash zidhet, do të valam gjeneratës tjetër. Po ne, ne Generatë... në Macedoni nuk kemi fuqi që partitë shqiptare të bashkojnë të kërë njësë s'kanë dasi ideologjike. Nuk kasë për aspektin politik. Ndasi... Ju keni fuqin tjetër. Ju keni fuqin tjetër. Dhe kjo fuqi i filon pre mediumit tuj, prej mediumeve tjera, të cilat prodhojnë vlera. Dhe përfundimisht, konflikti, mos marveshja, me unë, do të vi. Deshton se shdeshton politikanë. Se si, si shte kjo? Konflikti dhe mos Deshtons, Deshton se shdeshton politikanë. Flasë për Macedonin dhe për Kosovën do të marë shemblin ekonomikë. Përderisa dhe, dhe greket po kërkojnë që të vizin të grojnë. Do të tentoj pak të banalizoj pa. situatën që mos të, të kemë buroj për etiketave të radikalizmit. Macedonia dhe Kosova me shqiptarët janë treg i fuqishem ekonomik për biznesin shqiptarë. Ashtu si që kërkon ushtria teritorë, biznesi kërkon treg. Macedonia, përgatit të gjitha normat, të gjitha aktet juridike që parandalojnë depërtimin e biznesit shqiptar, si nga aspekti i të hyrave publike, si nga aspekti i sistemit bankar, dhe si nga aspekti i pengesave të tjera. Se kjo është realitet me të për shqiptarët që banojnë në Macedoni. Edhe për shqiptarët që vinë për Shqipërie, se ne po flasin fan, këmë një fjalor të një të arriturave shumë të dhaja të mi liberalizimit. Vendeve, mi dy shdy vëndeve ka një marveqe të rektis lirë. Ja, mi dy vëndeve është, është obligim një, në kuadrin e bashkimit e vërpjane dhe të rrëshumë. Ka një investim kapitalin nga Shqipërie në Macedoni 0.2%. Ja, janë formë A vjetë në pikpyti e eksistenca Macedonisë, zoti Jo nga Shqiptarët, uh, po nga uh, vetë Macedona. Në 365 ditë që ka viti, mund të avësh në pikë pyetje eksistencën e integritetit dhe sovranitetit Macedonisë 365 erë. Por, është një formul e cila do të ruhet, sepse ajo formul në qofë se do prishet, do ketë një reakcion zingjirë në gjithë Balkanin, do hapet kutia e pandorës. Ku, ku, ku. Dhe është hapë gjithkon kutia e pandorës. Të lutën, do hapet kutia e pandorës. Të <laughs> gjithi kanë da teritorialisht vendet. Jo, më falë. Dhe, fal, <laughs> dhe të Macedonia Sepse reagimi kutia... me njëshëm është Bosnia një e Cegovina. Jo, jo, kutia e pandorës është hapë Mitrovic. Më Kutia, kutia e pandorës është hapë në Angalat e Kosovës. Më falë, nuk është hapë, por akoma... Kutia e pandorës <laughs> Tatimet Ta të jetë në Beogradit. Ato janë qartë. Qikor, në qësë të flasim nga pikpamja geopolitike të anit, mos merim një, mos mërëm me të shumë të vejgjel, shumë shum i dhunë Nga pikpamja geopolitike, se të dy jemi politikanë dhe kem edhe qeveritarë... Zotë Milo, ne mund vëmë edhe një, një bastë. Unë jam plësisht i bindur, mitërvisa po, veriora dhe enklavat, teritorialisht kanë marë fundë. Unë nuk gjithdoj. e uroj Jo, dhe se uroj asun. Absolutisht të punojmë gjith bleni, gjithë bashkë që po, këtë mund zdoft. Të gjithë flasin nga profesionet, një fjalin nga aspekti mjekësor. Jo, jo. Ne kemi të diagnostifikuar kancerin, refuzojmë terapin të amërim. Refuzojmë të marim terapi. Zoti Thaci. Zdojmë terapi. Zoti Thaci. Fakti që jeni se, në opozit, jo. ju jep të drejt në Majdoni që të shprejni... Jo, këto vetëm janë Ofsi. komentet paliushme politike. Mundë bëjë edhe unë për ju komente politike. Po ta që në po, qeveri sot... Unë e pata partit në qeveri dhe rëzove qeveri dhe bëra krisën politike... Po nuk do flisit me këtë gju? Me këtë gju? Se ke përgjegjësi qeveri... Absolutisht me këtë gju. gju, gju sot s'ke? A jemi në deputeri parlamentit në që donas, së dhe... Gjua ime në kone qeverisës ka qërë kjo. Pa integrim Macedonisë, NATO dhe në Unionë Europianë, nuk ka Macedoni qeveritarë. Zotë. Kam qenë, qenë qeveritarët. Po, ke qenë. Bise dohet për proces dhe jo rasisht partia ime krioj krizën politike dhe një tjetër dëshiroj, prej... jo të, ja ta mbaroj edhe një herë. Edhe një tjetër dëshiroj edhe ti drejtohem ndonjë prej studentëve që bëri komente që mirë është që të diskutojmë, por mos kërkoni atë që nuk është e mundur të bëhet. Sepse Bashkimi Evropian ka dhe disa rregulla që ata që e njohin mekanizmin se si funksionon dhe si, si do bëhet antarësimi, se thoni do ikim, se tha uh, me nduj do shkojmë më halë si, si më halë. Ose diku shtatë... Më pas më Sepse në kriteret e Kopenhages, që janë kriteret bazë për antarësimin në bashkimin evropian, nuk njëhet integrim kolektiv. Njëhet integrim në bazë të meritave dhe në bazë të plotësimit të standarteve dhe Një lejoni, do të shkojnë në bashkimin e, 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 e Europian, kur do plotsojnë standardet dhe, në më falë, më falë me të të mëratë, në qofë se Shqipëria nuk i plotsojnë standardet që kërkonë bashkimin e Europian, si vjetë do t'i plotsojnë pas 5 vjetës, pas 5 vjetës do vejnë bashkimin e Europian. Në qofë se një vënd tjetër balkanik i plotsojnë më shpejt do vej më shpejt. Zoti Plesa. Kroacia, Kroacia do vej më zodhi, shpejt se ne. Do të pyeta për Maqedoninë e Veriut. Më përpara, zoti Plesa, sa është mirë. Prandaj, fatin e pati për. Berisha që plotsoi Shqipëria kushte për NATO për do të Do të shkojnë zoti Plesa. Secili në bazë të meritave. E pa, e po tash. Kroacia plotson standardet më shumë se Rumania, Bullgaria, edhe s'është NATO. Më shumë edhe nuk është nuk është më bëj. Pra është vendim politik. Jo vetëm kriteret standarde, ishte për vendim politik. për shkak të bonës, lidhur me transicionin demokratik, dhe gë, sepse ishte të Tuchman, për shkak të Tuchmanit, mbushkim kombëtar është më, i... më mirë që të hyjë më të fuqishëm në mosporë, për shkak të mesheve kufitare që kanë në Sllovaki, zoti Plasari, po dakord, jo. për shkak të kriminelëve të luftës, zoti Plasari, mbushkim kombëtar do të ndihmë më të fuqishëm në Bashkimin Evropian dhe nuk duhet të kemi iluzione, Bashkimi Evropian nuk ke zgjidht çështjen kombëtare. I ke Qipron, i ke Katalonët, i ke Basket, mirë është të hymë, mirë po, pa iluzione. Zodhi Plasari, i rëtëm së zhjithë, Plasari. Ate do të zhjithë problemet, shkaru do... Qipre e shkaru e ndarë. do desha të thehem tema, ose të një nga elementet e thelbit temës, që lidhet me pytjen që Fevziu u bëri kërësish st studentve. studentve. Përse duhet bashkojemi një shtetet mikë? Do ishte pytje e vështire dhe për ne dhe Uh, arsyet sigurisht janë më shumë se një, janë të shumë ta. Po? Se cili mund të të arsyet si një jerarkie që mund ta të saktoj vetë. Por unë do përmendja një arsyet që unë vetë e ka marrë vesh vonë. Kër janë pjekur, të themi. Në shkollë sigurisht nuk flitej për këto element në shkollat tona, e tjere, tjere. Në atë kohë njërë në zbëj, fjallë, po kam jo, më shqipin dhe sot, jo. Po, gjithsesi flitej për, të themi, për shkaqet kryesisht që mund të qojnë metafizike, pa. jo konkrete, reale, pozitiviste. Mund të përmënd një shkak mirëfili pozitivist, shkakun pro. Një nga ekonomistët e mëdhejnë shqiptarë, duke shkruar për këtë qështje në vite 20, të regon të mardhënjet që ka një shtetë i kryuar me teritorin e ti dhe me aftësin e ti produse edhe të mirëmbajtjes të vërështë të ti atë që i quet suficienca shtetërore ose komptare, mjaftu shmëria, po. dhe in autosuficienca komptare. Shpjegimi ti ishte që me këtë prerje të papërgjeqshme, të pamenduar mirë që u bënë kufive shqiptarve. të këti shteti në Londër dhe edhe për disa vjetët që vazhdoj prerja e dhe. kufive, fishtak shukët, u futën me gërshër, bjeri për mesë dhe priti premë, kanë shkaktuar një incident të madhë në kuptimin e gjeo ekonomisë, jo thjesht gjeo politikës, që këj i kryua në këtë mënyrë, nuk do mund asë njerë të plotsoj vetë në e veta. Nuk do tjetë asë njerë autosuficient në qofë se nuk ka pjesën e Kosovës, pjesën tjetër dhe gjitha. To, jep argumentet me olësi. Dhe kalon në fushën tjetër të politikës, për sa ko një vend, një shtetë do tjeti kryuar në këtë mënyrë dhe inautosuficient, autosuficient, a i nuk do të ketë asë njerë pavarësi ekonomike. Dhe një vend që s'ka pavarësi ekonomike nuk do të ketë asë njerë pavarësi politike. Si e kam ledzuar unë të tezë, se dhe mua më ka shpëtuar. Kjo tezë është e njërit prej specializve më të mirë të bankave dhe të ekonomisë të Balkanit, të doktor Paskos. Unë e kam ledzuar i abitur në akuzat që janë bërë në gjyqë kur është dënuar. Nga që duko manë letërsime pjesën, jo poema e Kosovës e tjere tjere, të uaj, jo për poemën, jo për këto, jo për këto, shqetsimi më i ma dhe akuzat më të më dha, janë bërë ati pikërish për formulimin edhe shtrimin e kësaj teze, që është tez duket shumë pragmatike, është pragmatike si që, po të uash Kosovës Ne duhet jetoj me ju, se duhet tonë një më mirë dhe ju dhe ne, se ju keni këto prodhim drithi e tjere tjere, që nuk duhet shkoj nga Danubi i për, po duhet dali këtej, në se këshur dilte, edhe shkonte dhe në Venedik, aqë shumë kishte. Duket si shumë pragmatiste edhe eftote, e thapë. Por nga një logjika ekonomike është e pa më shirshme, dhe sidomos logjika gjithë ekonomike. E thash që në fillim, që sidoh që e tjera janë për të plotësuar e tjera e tjera, por mua më kam vetur në mëndje kjo tes geniale dhe kjo shpjegim që ndoshta e kam quajtur era e parë, kam thënë që kuptova diçka vërtet që ka të bëj me qenjen ton, me mirë qenjen ton, me mënyrën e jetesës ton, të pasurisë shtetit ton, të aftësisë shtetit ton, të fuqisë ekonomike, politike, ushtarake të shtetit ton, e tjera. Zëdishe, është edhe interesi sigurisë po të ishin shqiptarët bashk, do të izbrapsëshin apetitet e Greqisë dhe Sërbisë. Me vetë faktin që në ashtohin të vegjel dhe të ndarë, atyra apetitet ju shtohen. Po, hmm. oh, zëtë Tani... E... Jo, përta për Macedoninë, në fakt. Në fakt. Jo, në, në më të kaluja vetë një komend që kurë, sa që i tha zëri plesari, ajo është mëse e vërtet. Normalisht, e, e, duke logajtur, jo vetëm rezervat e drisin që ka Kosova, po duke logajtur dhe rezervat e qymyrë që ka Kosova, energetika, të po thënë, pikrisht në dërbeprimi, sepse kjo është, këthe një që shumë të bukur me ndu thejnë e ka dhënë Zotit sa gjëra. Ta një Zotit ka dhënë Shqipërin kështu si ishte. Shqipërin e nda nga djajta, po nga njerës të këqia, po ka ermita, po për kasi kështu metaforikisht, dhe normalisht kjo ndarje përkonë dhe mi ndarje e cila realisht nuk e lësh Shqipërin tjetë autosuficiente, nuk tjetë vet, e vetë mjaftushme për të realizuar si të një ekonomi të gjallë dinamike të e tja, për të patu një loj bi, një loj bilans ekonomik në dërve plus, për shumë në dërmjet trevave të ndryshme. Sepse, frutikultura që që zhvillohet në zonat tuaja, bujësia dhe energetika që prodohet në Kosovë, e tja tja, gjitha këto harmonizoshe dhe kishme një vënd shumë më normal. Pa, normalisht, ku flasim për Shqipërinë etnikë, ose për rinë të e Shqiptarëve bënda vendes, Nuk flasim vëndëm për një tez ultra-romantike, nuk flasim për pradhe, për legjenda, për mite, po flasim për një realitet, për një tapi që ne ka dhënë Zoti, një tapi teritoriale, ta flasim Shqipta ku të një gjithë njëzit, që ne ka dhënë Zoti, të mëndë që thotë, kjo është nuk ajo të vla, ti e Shqiptar, ti banon këtu tu e të jertja, ka kryzë sa mira vjetë që zhënë e tapi, dhe ne Shqiptarët kemi humbu shumë e në mbrojtën e se tapie, ne kanë marë, ne kanë zhvatur, kanë që më të forta e miqtanët, kemi që shumë përqarë, pra nërmalisht si thua për ta thishtëzuar e, argumentin, e, ne kërkojmë, ose të dishe normale, që ne të kërkojmë, si thua shë të drejtën, bitë tapin e pronës që na ka dhe në zonë. Macedonia? Tani, Macedonia. <laughs> Macedonia, shikonim, Macedonia është një shtetë kushinet, është një, të, është një shtetë uh, artificial, dhe është artificialisht kërruar uh, në bastë shpërbërës si ishë Jugoslavisë, ka thënë... Zonë ka zonë qënë zë, dhe gjatë Jugoslavisë? Ka qenë Republikë. Ka pra, E bëri Tito, asë s'ka qenë në kone në E bëri Tito në nuk u hymë në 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 u në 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 Unë kam marrë pjesë në një gizhet gazetarë në Italië atërë, në një delegacion që zëvëzë kriminalisti ka qenë një Fabio Fabri atërë, italian në 92-në apo 93-në, me pomë shumë të madhe, dhe një ku ka qenë Skalfaro në Shkup për të dhënjë një bështetje maqetonisë. Këti shtetit tri që kërua si një shtetë kushinet, po si një amortizator i konflikteve. Unë me ndoj që Maqedonia egziston jo, si, jo si nocion autentik, jo si, uh, si shtetë, por si vënd ku forcat e interesave gjopolitike të tre vëndeve, aty gjenjë një loj preheje. Atër janë interesat e Bulgarisë, janë shumë qarta, janë interesat e Shqipërisë, janë dhe interesat e Greqisë. Greqia, më të e ka interes që të zhbëhet Maqedonia, sësa pretendime teritoriale direkte mund t'i ketë minimale në limitit e 10 Por po i ra në i me merë, nuk thot jo. Uh, uh, tani, problemi është që në qovë se hapet qështja, kjo loj ku e pandorës, këtu jam, këtu ha, ka, ka debat kjo, kjo temë, zote faci, uh, atërë nuk shtohet thjesht problemi që Shqipëria do marri pjesë në vetë, uh, Bulgaria pjesë në vetë dhe dosha Greqia heq një loj bare, sepse nuk e duron të Makedoninë si simbol, por këtu kjojnë një problem i madhë me Bulgarinë dhe në mardhët e Bulgarisë me Greqinë. Do të thënë, askus nuk garanton që Bulgaria që dhejnë e vitin 1913 ka pasur edhe Selanikun portin e vetë, Balkanin, të mos, të, po pra, të mos rihapen qështë që lidhe me Selanikun. Por, do të thënë, në, në këtë kontekst, këra vjenë, në ndërje, kërë bëja debat me në një kolegë grek, kur ishën në në rangë gazetarë, do që vëzim që përbojnë e piri. Në shumë dhe dhe gjohë, ishte një lefteris, lefteris. Mos e hapë shumë të qështën e verjut, e vërru e pirin, e piri të verjut, sepse po na të ndonë që ne të kërkoj me piri në jugut, sepse ne e pirot quemi. Dhe gjithë historia në ka thirur e pirot në shqiptarve. Pra, normalisht, duke kërkuar ti e piri e, e verjut, do në japë, do në falesh, ose do në japë, të tapin e, e piri të jugut që nga përket në ka dhënë zote dhe atë. Qa dua them me këtë? dua them që këtu ka një ndrojtje shumë të madhe, një loj të ten, shumë të madhe, se mos ndarje e Maqedonis, kryon dhe rizion nacionalizmi bulgar, e cili është i nacionalizm që ka kryuar për shkakt të ti, ose ka qënë protagonistë të dy luftra Balkanike. Me cilët në mërëm i veshtë, nësësi. Ne, se atër jo, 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 për shka këse, hynë për e të parë Bulgaria në lojë, që në gjitha nga të resat balkanike, ka një rrë ashtë, të duhet thoja unë. Po, Serbia, jo Greqia, për shka këse, emrusi realitetit maqedonisë janë, Bulgarët, Serbët dhe maqedonës dhe, dhe shqiptarët. Se ka në faktor sërbinën. Jo, jo, është faktor përshka se ka serbë. Ka serbë? Këta që janë maqedonë janë sa, realisht serbë. Sa Serb. janë? Serbë janë. Pa Duj partitë më të mëdhaja që bënë pushtetin shtetinë maqedonit. Janë partitë serbë. Identifikimin serbe. njëre e ka, ka pro-bulgare, njëre e ka pro serbë Absolutisht. E di këtë me du. Dhe këta janë... E di, po ata ka janë auto, janë vetë deklaruar Macedonës. Atere, Macedonans. se, se smudhe. Po kanë kryshme normalisht... këtë vetë deklarimë. Po, normalisht, sa po, sa më vjen një mesaj shumë interesant, i cili thot, me dy, mi, është një profesor i ri, Universitetë Marim Berleti, i cili thot, me 2 apo 3 republika Shqip, shqiptarët, do kishin më shumë përfaqësus, do më thënë më shumë vota më bëhe. Ta një spotet publicitarit dhe rikëthemi për pyte studente. Jemi rikëthujer sërish në transmitim të drejt për drejt në këtë debat që dherim të shme, kemi titulluar Shqipëria e madhe, mita për realitet duhet kemi frika, po jo ku janë dalimet mizë Shqipëris madhe dhe Shqipëris etnike, ndërkohë që është folur dhe për shumë probleme, si që është bashkimi trojë i Shqiptarve që dojë në trojët shpërndara, probleme ose perspektiva e Macedonisë. Kam 15 minuta ko për pyëtje të e ludhem sa më konqis dhe kujt i drejtojnë. Kështë ka mikrofonin? Po, andej njërës i sëllë. Po, pyëtje sa më shkurt. Desha të japik se pari, mendimin tim bëndryshimin e dy koncepte, Shqipëria ma dhe Shqipëria të Po? Mendoj se Shqipëri e madhe mbështetet më shumë në baza politike, po? në që Shqipëri e të njëngë do të thotë mbështetet në baza historike, kulturore, gjusore dhe mbi gjitha gjenetike. Kjo është mendimin. Dhe geografike. Vese tja, po, Besetia, po pytja, gjenetike thëmë se shumë po? në cishëm. Pytja. pytja është për zonjë në duka. Po? Në qofë se Shqipëria në fund të luftës së parë botërore, dërënditej në grupin e shteteve fituese, cila me se do të ishte harta e Shqipëri sotë? luftës par botërore. Luftës par botërore. Vetëm për sa më shkurt, më tëmë. Po. Shqipria nuk ka qenë pjesë asë një blokë ndër luftës gjatë luftës par botërore. Ju e dini që gjatë luftës par botërore dy blokë që ndër luftësë, antanta dhe blokë u Shqipria u këthyë në shesh lufte, në basë mundjes blokë të qëndërorë, po thaj se pjesëa me matë e Shqipri u pushtua nga Italia, dhe elita politike shqiptare pjeloj përsëri të mendoj për rekonfirmimin e shtetit shqiptar dhe qëllimi kryesori sa ishte rikonfirmimi këti shteti në përësin teritorial e ti, pra në Shqiprinë etnike. Për të kryuan shoqata politike, qeveria e dursi që u kryuan në djetëtor të një 1918-ës, shkoj ose o pregatit të shkonte me këtë platform në konferencën e paqes. Por në konferencën e paqes së Parisit, ju dini që Shqipria u bu përsëri në fokus të egzistonte si shtetë apo jo. Ja. Pa vashtisht angazhimi saj në luftë. Pa vashtisht saj në luftë apo jo. Dhe kompromisi i djetorit i 120-ës, midis Anglisë, Fransës dhe Italisë, për coptimin përfundimtar të Shqipërisë, fatmisisht nuk u pranua nga Amerika, dhe për këtë nejtë Shqiptarët jemi me një osë ndësonit, i cili fatmisisht i pranoj, dhe duke mos të pranuar, konferenca e paqes rikonfirmoj shtetin Shqiptarë, po fatkejsisht në kufit e 13-ës. Po, pyëtja? direktë për dy politikan të Bërësit në studio. Po. ë do të ishin dakord me një Shqipërit Madhe në mënyrë që duke qenë se do të ishte një formë tjetër organizimi, do të kisha reduktim të qeverisjes, që do thotë nuk do të kishim një nuk do të kishim një një qeveri. Ky quhet defaktorizimi i elitave, jo vetëm politikanve, i elitave politike. Nuk do të kishim nuk do të kishim një qeveri në Kosovë, nuk do të kishim një qeveri në Shqipëri dhe realisht partit politike shqiptare në, në Macedonit. De faktorizimi elitave dhe politike... Kjo është të elbi egzaktisht. nëse do Shqiprit madhe. Qeveri. Yeah, si. Po, po. Pasi që jemi në opozit, nuk para qëtë... Do një problem shumë të madhë për po ne që jemi opozitarë. Problemi është maj madhë për ata. Të dy jemi në opozit dhe jemi në regu. Qështë jashtë për klasë politike, sepse jenë opozit, je në pozitë nesër vjen pushtet. Pushtet në, në, në pozitë. Ka më pak vende për të ndarë. Do të japun një përgjigje. Ne ne të uronim që kjo dëshirë jona e të gjithëve të mund të bëjë realitet. Se pastaj politikanët do ta gjeni në gjuhën dhe disa do dilin pension dhe do të ja lënin në vend të rinjve. Dhe me që kemi një perspektivë ku ju do të angazhojnë në politikë, ne urojmë që këtë punë që nuk e arritëm ne të sakrifikoni ju e të përni një qeveritë të përbashkët. Edhe kjo të betë duke shkuar atje në bashkimin e Europian, ju të rinjë. Që është se në Shqipëri nuk kemi klasa politike, por kemi realisht kasta politike. Nese, pyre tjetër, ju sjell, ju marrë një emision tjetër që shumë interesant për, për klasën politike, po. Kam dy pyre tjetë shkurtra, njërë ndrejtuar studentve dhe tjetër ndrejtuar petagogve që janë këtu, apo zotrimve. E para ishte për studentët që dëshirojnë për një Shqiprit madhe, pa vashtisht edhe dëshirësime për këtë Shqiprit madhe. Po, si me ndonja, është e mundur kjo kur Greqia e ka akoma ligjin e luftës me Shqiprin, edhe kur një piesë shumë e madhe e Shqiptarve në fakt duhet pranuar, jetojnë edhe punojnë në Greqi, edhe kur ne jemi të të shumë të informuar që në i marë pëndodhin që dira duke par tabela të shkurara greqisht. Si me ndoni, mund të bëjt diçka Shqipria në këto momente për të marrë të qamërin... Të të jatë i këtë përgjigje studentëve? Shumë falem dirë, dhe isha shumë e, <laughs> Shum Shum e lumë tërë. Zhej, sa më përmë të jatë edhe i pyti. Falem dirë, që më konsideron një student për jetëm, dhe u lëshu jam, sepse <laughs> uh, të nëzësh edhe tje student dhe thot që nuk del pension kolaj, në asiloj pensioni. Atere, uh, përmendimin tim, pyte jote vë gjisim bi plagë dhe është një Më përqion shumë dhe unë e duar shumë Albin Kurtit, nuk e pëshek të simpatik i kam, a i tha një shumë të bukur, tha në në vënë etiketën e Shqipërisë të madhe, në dërsa teritorit e marën tjerët. Pra në dhe kuptimi, në që se ne uh, folën për mungesën e vizionit, folën për mungesën e nocionit të shtetit, i cili ruan të djeshmen, tapine djeshme, të apine djeshme, të apine soqme, të apine neseme të vëndit, kjo vakum që kryohet nga një dhoj pa përgjishmërije një pjesë e klasë politike shqiptare, kryonë një fakt të tjilë. Uh, unë sashtë në fillin të emisionit politika e vareve dhe politika e realiteteve. Uh, normalisht, uh, ne kemi inauguruar këto 2-3 vjetë shumë vare, ushtarë, sushtrish. Vareza. Vareza. Po vare, vare, vareza. Po vareza të dhënë të qëna dhe të pa qëna me eshtra të importuar, të eksportuar, të dhënë të të për të kryuar, se të suash, uh, disa gurë, disa gurë kilometrajit të reme, të identitetetve të reme, të një loj skenari të reme. Himara, Himara është një loj tendense, një loj geopolitike të vjetër, për fatë njësisht shumë të vjetër, të disa lobeve greke të cilat të ndojnë dhe joshin edhe të djathën uh, helene të kësaj periude, për të kryuar një loj kompensimi, shiko, ata kanë vizion, të dhe punë se si e kanë dhe sa do të arin qëllimin e tyre, për të kryon një dhe kompensimi midis vërru e pirit që ata nuk e heqen nga prioriteti politikës tyre reale, shpesher të pa pronuncuar, dhe Kosovës. Me që Shqipria tani një dhe kuptimi përbëndë dy Shqipri, sepse Kosova është 90% Shqiptar, pra kemi një Shqipëri më të vogu një Shqipëri kjo që është, atere është momenti që për të kryon një dhe balanse, një dhe shkëmbimi teritoresh dhe kërnjit dhe geopolitik, atër për të ndimi ka hershëm me atë kanë mira faqe dokumentacion dhe argumentat të tyre për vore pjenë, është momentin që të sulmojët kjo pikë. Dhe është gjetur, një, është gjetur Himara, ku Himariot kemi i Milo, kjo është gjetur Bolano, një kukull e, e një lojë nacionalizmi të tipit vjetër, për të rindezur një temë dhe për të vënë në diskutimin të egitetin e vetë Shqipëris. Pra në kohë që ne po diskutojnë për, për Shqipërin e tnike, është e vërtet që në për të sens, pyrët e jode për, përmban një përgjigje, e përmban përgjigje më brënda dhe përndarë shëmë. Pyrët tjetër, për kë ishte? Pyrët tjetër ishte se ju gjova shpesh që po përmëndit forcën, në përgjithsin, mund të apërsaktoj, përmëndit forcën dhe ne shqiptarët e dim që kjo nda mungon fatkejsisht, ne që jemi ka ishtë pa fuqishëm, nuk kemi shpresa për të rritur qëllime tona në base me antë bisedimeve apo marveshjeve. Zoti Kurti, ti mund t'i përgjigjesh të? Po, u mendoj që uh, rezultati i bisedimeve varet pikrish nga forca. Uh, nuk mendoj që bisedimet mund t'jenë sa vënsim i sukses shumë për munges në forcës. Uh, u mendoj që ose do t'i levizim kufrit e Shqipëris, ose do të levizin njerëzit duke u shpërngullur. E unë them që të levizim kufit sepse nëse nuk i levizim kufit, shqiptarët në Luginë Preshevës, në Malë të Zi dhe në Macedoni, gradualisht dhëtë i braktisin trojit e veta. Po, sepse janë në sisteme politike të huaj. Por për këtë qëllim, për këtë qëllim, për këtë qëllim madhor, unë mendoj që mund me të bëjmë shumë hapat e vegjel. Hapat e vegjel janë, në në t'a të shqiptarët dhe jashtë Shqipëris. Një liber ledzimi, një abetare dhe një liber historie. Mandej, shkëmbimi studentve të bëtë. E kështu me radhë, mund të bëjmë shumë hapat e vegjel. Po është pjesë e për pjesë e për që tha Zodi Plasari Edhe unë mendoj që pikrish kur e ke ushtrinë e dobet, luftën e ke në praktë të Kur e ke ushtrinë e fort të tjera zbrapsën, s'ka luftë. Zodi Plasari kishtë diqka bështuar vetëm... besoj që e kemi dhys... parasysh, kur flasin forcen, forca është produkt filestar i mëndjes i intelektit. E Rezultati fundit është ushtria. Teknologjia, strategjia, arti ushtarak, taktika janë produkt të mëndjes dhe të intelektit. Ata shtete që kanë ushtrit fuqishme, të themi ose forcë u shtaraket fuqishme, të themi shtetet e bashkuara, një nga, nuk po themë super fuqi, fuqi e madhe, janë produkt i intelektit, që shkallë, shkallë, shkon teknologjia Izraeli, e tjere tjere. Pra të mos e thjeshtojmë qështjen e forcës, thjesht, është të truri i kombit, ja, forca rrëdhë nga truri i po? kombit. Shqipërisë së Madhe, doja ta dalloja sepse nuk mund të duhet i ndajmë dëshirat nga mundësitë tona, sepse ne duhet dallojmë. Kur regjia ta afishoi në ekran sa veta janë që nuk duhet kemi frikë, pra jo, nuk duhet kemi frikë nga Shqipëria e Madhe, sa janë që s'duhet ta përmendim Shqipërinë e Madhe. Po, vazhdo të fol ndërkohë. Atëherë desha të uh, thoja që ne duhet i dallojmë dhe duhet i ndajmë dëshirat tona dhe mundësitë tona për krijimin e kësaj Shqipërie të Madhe, Shqipërisë etnike, sepse 78% thonë të... që nuk duhet kemi frikë nga Shqipëria e Madhe. A duhet kemi frik nga Shqipëria madhe? 78% të në jo. Vedëm 22% të po, duhet kemi frik nga, nga termi Shqipëria madhe. Po. A të dhe të dhe jërë, që ne duhet të ndajmë, ne duhet të ndajmë të shira tona Epiq. dhe në mësitë po, të në bërshprimin e Shqipërisë madhe, dhe Shqipërisë po, etnike. Po, përkëtë, më bëjtë të edhe në që të Po, vetën diçka, po. sepse fjithimishtën duhet të zhvillëm identitetin tonë komtarë pasaj identitetit tonë tribal dhe individual, sepse ne shojnë që ne imarë në Shqiptarët po. e Shqipërisë, ne imarë nuk e kemi zhvillohet këtë identitet, gjithashtu në Macedoni. Gjithashtu ne nëshojnë që në Kosovë, në nështë që ka arritur të marri pavarsin, nuk ka një zhvillim të sak politik, të stabilitet politik dhe ekonomik në vitin 1878 në kongresin e, të e Berlinit... Pjullim, të lutem, sepse s'ka do më dollë dë shumë të tjerë. Në kongresin e Berlinit ne opam si pozit geografike, si shpreje, shpreje geografike, geografike Shqipëri. Ate në qose ne nuk kemi një stabilitet ekonomik, mi kuptim politik edhe një afirmim teritoreve shqiptare, a mund të jemi ne një Shqipëri e male, gjithashtu edhe një pyti tjetër evokl, po. antë, e vokër, me anë të këtë që kërkojnë greket... Kujtë e dreton, pyti Zotë Paskan Milo, ja dretër përshërisë sepse Greket kërkojnë drejtorët shqiptarë në bazë të varrezave të ushtrisë. Gjithashtu edhe serbët kërkojnë në Mitrovicë drejtorë shqiptare. A është një vazhdim i projektit të Megalides edhe pa. të Naçitanias? Ndërkohë regjia të tentoi të më lidhë me edicionin qendror të lajmeve të televizionit Klan mbas mbas të japi përgjigjen zoti Milo po. Politikat aktuale gjithmonë kanë rënje historike. Asnjëherë asnjë as politik nuk ndërtojt në një trual bosh. Për jedhoj, edhe politikat aktuale të shteteve, të veçanta, cila do qofshin ato, qofte dhe të Balkanit, qofte dhe të Greqis, qofte dhe të Sërbis, gjithmonë kanë një bazë historike. Por, duhet të bëjmë edhe dalimin tjetër, që nëse shojmë një vepindari e cila është në përputhje jo në përputhje me interesat tona, jo në përputhje me interesat tona komtare, dhe që shprehet nga individve qanë, kjo nuk do të thotë se është pozicion zyrtar i qeveris apo i shtetit X apo Y. Duhet të bëjmë dalimin midis disë pozicioneve zyrtare të shprehura nga njerëzit që kanë për shtetin dhe individve të saktuar që mund të përfajsojnë shoqërinë civile, mund të përfajsojnë një media dhe mund të përfajsojnë një shëqatë. Po. Pra, këtu du të bëjmë dalimin. Pra ndaj, po. edhe unë... Një lutë, shumë pak që shum. milës shot dalim mes politikës Tadisit edhe Miloševiqit. Vetëm Tadisit është i vetë dishëm se humbi luftën për natës se njësoj. Po? Njësoj. Binë kurtin. Njësoj. Me ndonjë se koncepti Shqipëri e madhe do të përkrahet nga Shqiptarët ja Shqipërisë? Po. O ba problem brenda Shqipëri Po, një minutë. Po, regjia ndërkohë thotë nëse mund të lidhem me edicionin qendror të lajmeve të televizionit Klan. Po, po që nga ngat, ja 1 minutë dhe një, minut një përgjigje nga Zoti Kurti, përgjigje nga Zoti Kurti. Unë mendoj që po të organizoheshin referendumet kudo që janë shqiptarët, ata ato do të ishin 100% pozitive. Por pikërisht për këtë arsye nuk i lejojnë ato. Dhe mbi të gjitha bashkimi kombëtar nuk është dëshirë, sepse dëshira është dëshirë për luks, për diçka që bën atë mos bëhet. Bashkimi kombëtar është edhe duhet gjithmon të artikulohet si vullnet pra, si vullnet aktive, jo si dëshirë pasive. Dë pyët i dhe atjet lutem sepse janë duke më pritur lejmet, po pyët i a juaj? Për zotin tha që, një pyëtja, po? ideja Shqipërisë së madhe do të silte në rajonin uh, Balkanik dhe Europian uh, konceptin e luftës apo të paches? Po, uh, je për pyëtjen tjetër bëhe... Dhe... Pyëtjen tjetër adresoj ku të duash zotin Fevziu. Pyëtja po? i meshtë, a ka dhe më provat qeverisja Shqiptare dhe ajo këto 15 vitet e fundit, dhe që është e mundur që që është e mundur të drejtosh Shqip, Shqipërinë e madhe në harmonim me fqinjet dhe oh. perëndimin duke oh. mos haruar këtu dhe dallimin e theksuar krajinor që kemi ne Ballkanasit. Dhe tek vajza një pyetje e fundit të marrim për jetë po. një pyetje për zotin Kurte. Po. Oh. Uh, doja të dija nëse um, për mendimin tuaj ë plani Banki Monet është një parandalim për realizimin e Shqipërisë së madhe. Po. Oh. Kur të i përgjime Ju ludhem vetëm sa më shkurë se për po më presin edisionin që ndërët lajmëve. Edhe plani bankimunit, edhe plani ahtisarit uh, janë pengesa normative dhe nominale për bashkim këmtar. Por, uh, unë mendoj që ligjet du të jenë në shërbim të njerëzve dhe jo anë asiltës. Po, uh, Zotë Gjëj, do i përgjime shpyti se Shqipëria dhe Macedonia kanë bërra që sa duhet? Jo, unë kësha vetëm një koment to? për nga përgjime që bërë uh, Normalisht, Realitetet, realitetet ka një dialektik në ndryshimi që thot, të në që ose deri dje ka qenë tabu, unë, plas për jetën time, nuk jam e në një, nuk e, nuk e mendonin kur një Kosovë ta. të pavarur, nuk e imaginojnëm se të ta jetonim do të një pavarësitë Kosovës, nuk diskutojnë për para videve 90, për plasë edhe për, viteve në viteve videve 90. Shumë koncepte, ose shumë se thuash, Edhe morali politik, morali lejuar, i toleruar politik, ka ndryshuar. Me i fjalë, në qëse për para, për frisje për pavrës e Kosovës, bëjë një blasfemi, për frisje për i tabut, qëse për para frisje për një loj unifikimi kulturorës, shpirtrorës, shqiptarëve në Balkan, ishte prape ndaluar, për themin, në thojza, se ne jemi një popull, me gjithse ne në këtë stutë, ndo shë e nga mëndjet më të lira të këtë vëndi, prape se ne kemi brënda atë një qësur të, të kultivuar, të shtesëzuar, ne duhet të mësohemi që të paktën uh, vullnetin e vizionit po e vizionit të sadh të takimit të lir. Realizueshmëria është një koncept tjetër. Po marr vetëm një një, një, dhe dhe të një Për, për blethas fare, ë uh, Yasser Arafat ka qenë një personash palestines, ë i i i, i organizatës himne. Kë organizatë ishte, ter, ishte, ishte organizat terroriste, Për shumë vjetë. Për shumë vjetë teoriste kërkojë do në të avrisin e tjera që shkollë të Arafat, shkollë të se kandestinë ose e tjera tjera, është po kjoja Aser Arafat që mori shmimi Nobel për pache. Pra, më logariste juve mua, se si ka evoluar në harku në 30 viteve të karirë se Aser Arafatit, nga një terorist i kërkuar, nga një terorist në një shmim Nobel për pache. Pra, në edhe kuptimi, edhe filozofia, edhe por, koncepti shan. dhe perceptimi por, e realiteteve por të aksionit politik ndryshon për kak e e forës. Për gjithja e fundit, zote tha që sa më shkurt, lutem. dhëmë? Për këtë e madhe se të tjera të cilët duan të nabindin se është ndryshe, në vendosin tiketa, etiketa, dhun, armatim e kështu me ratë. Nuk është e vërtet. Kjo është një nësion shumë i madhë. Shqiptar, një kom, një gju dhe një kultur. Unë s'kam dërmen të arri përsërisat që thasë zote Blasari, që thasë në mënyrë shkëllqyër dhe shumë të forë dhe nuk dita përsërisë që e nisi se mendja dhe kryon. Dhe jo ushtria kryon ushtrim. Ashtu. Dhe problemi tjur... është e ideja të mendja dhe nuk është situata ashtë banale se do të hymë me dyken luftë, do të në arrejt i Dhe treta, kur flasim për përëndimin, më te për ti qashtë themësysh, alat i vërtet i shqiptarve, a shtetet dhe bashkurat Amerikës, Britania e madhe dhe sa Unioni Evropian vazhdojnë që të ketë pa përpushmërin politikën e vetë në drejtë shqiptarë. Atere, dhe vendosim një lidhe me edicionin që ndrojtë lajme, sepse rreth një orë e gjusë më parë ka ndodhë një gjarë e shumë e rëndë, shtetë dhe bashkurët Amerikës, një avioni American Airlines, që po uthton dhe nga New Yorku, pak të një informacioni që arritat marë gjithë kohës transmitimit me 135 ose 165 persona të dhëna që ka marë nuk është e sakë të shrëzuar në Lumin Hudson, në, në kratë të Manhattanit, dhe përthuaj se të gjithë pasagjerët kanë humbur jetë, nuk e di nëse mund të më lidhni dhe me ekranin e madhë, uh, mi mbrëma Pyr Alba, mi mbrëma Reiz, ju jeni ndërkohë në lidhjet drejt për drejt me uh, rjetin Amerikanë CNN. Mirëmbroma. Në kanë njërë, Gjerë... Duket, duket si US Airlines, jo, jo American Airlines nga sinja, po, nga siglet, po. Asë një i vdekur? Qa? Atere, atere lajmi e shumë i mire, mora pak më parë me së mësë nga stafi juaj, po ju japë gjithë edicionën e lajmeve, natën e mirë dhe miru pafshim nga studi opinionit.